Një tjetër mëngjes së bashku, këtu na 2 si e ne në Dita Jonë, përqendruar nga ora 7 deri rreth orës 8:45 minuta. Me mua Aulona Mingë, mirëmëngjes. Edhe me mua Blendi Sale, mirëmëngjesi edhe nga unë, zonë zotrinj, mirë se keni ardhur. Jemi drejt për drejt nga APA Center këtu në kryeqytet. Do vim tek ju në këtë 1:45 minuta në vazhdim me disa tematika shumë të ftuar këtu për të folur për aktualitetin e ditës. Sa për historive që juve ju interesojnë dhe ja ku janë disa nga titujt kryesorë. Organizata Terre des Hommes në bashkëpunim me Universitetin e Arteve çelësot në Tiranë një ekspozitë ku paraqet punimet e fotografes Malavika Settler dhe punimet e studentëve të Universitetit të Arteve. Ekspozita synon të pasqyrojë se si arti mund të përdoret nga të rinjtë dhe fëmijët për të sjellë ndryshim për çështje që lidhen me ta dhe si ndikon në fuqizimin, zhvillimin dhe përfshirjen e tyre. Zonja Alketa Lasku, drejtore e Terre des Hommes, bashkohet pas pak me ne në studio. Ndërkohë, poeti Skënder Sherifi sjell për publikun shqiptar një libër të ri me poezi të shkruara në vitet 70 e tani më të përkthyera dhe të shqipëruara ashtu siç duhet. Përmbledhja quhet Borderline dhe promovohet pikërisht sot në Universitetin e Arteve. Poeti frankofon shqiptar Skënder Sherifi do të na tregojë më shumë mbi këtë libër në bisedën që do zhvillojmë sot me të rreth orës 8. Kolegja Jon Luela Myftari do të na ofrojë sot në emision një raport të aktiviteteve kryesore kulturore gjatë kësaj jave, ku do të ndalemi në veçanti në premierën e shfaqjes Salome nga Oscar Wilde në Teatrin Eksperimental. Dhe me që jemi tek teatri, do të pyesim Luelën edhe për të fundit lidhur me protestën në mbrojtje të teatrit kombëtar. Ky do të jetë kalimi ynë në politikë, një farsoj, sepse do të flasim për politikën sot në Dita Jonë, kur ish kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike e Legjislacionit e shkuar, zoti Asil Patozit na bashkohet këtu në studio në pjesën e fundit të programit. Me zotin Patozit do diskutojmë këndvështrimin e tij lidhur me aksionin politik të opozitës dhe zgjidhjet e mundshme të krizës që ka kapluar jetën politike shqiptare. Janë këto pra disa nga tituj që do të përpiqemi t'ju servirin në shumë kulturë sot që nga po Terre des Hommes do të jetë pjesë e programit tonë. Megjithatë, duke qenë se ishim tek politika pak më parë, duke qenë se do të kemi dhe zotin Patozit të ftuar në studio dhe duke qenë se ai vetë, sidomos në shkrimet e fundit që ka bërë, ka artikuluar pikërisht momentin e ndrimit të një klaste të re politike, ne duam të pyesim edhe ju, a mendoni se vërtet ka ardhur momenti për një klasë të re politike? Ne kemi hedhur këtë pyetje në faqen tonë në Facebook na dysheni, ku po patjetër, ka njerëz që kanë menduar se një klasë re politike është dashur tani më prej dekadash. Megjithatë, kemi këta që kemi, jemi këta që jemi në një farë sensi, po ndihet një nevojë për ndryshim. Shumë njerëz, unë për vete jam dakord që të ketë një ndryshim. Mendoj se ndryshimi është gjithmonë i mirë, mendoj se një seri personazhesh në politikën shqiptare kanë dhënë gjithçka që mund të jepnin, e do kishin bërë mirë ca nga ato mos i kishin dhënë fare, sepse nuk kanë pasur një kontribut tepër pozitiv, po themi që është një situatë e re. Vjen viti 2020 së shpejti, është një brez i cili ka lindur në vitet 90 dhe këta që kanë lindur në 2000-shin, këtë vit votojnë, kanë lindur në vitin 2000. Dakor, jam me ty, por ama lindë dhe pyetja, i kemi gati me këta lider të rinj të cilët do të zvendçojnë këta të vjetrit? Duhet që ti gjejmë, kam përshtypjen është edhe kjo dilemë tjetër. Pra duhen parë disa anë të medaljes, me sa duket. Gjithsesi, na jepni opinionin tuaj në faqen tonë në Facebook, kanë ardhur mjaft komente, do t'i lexojmë më pas. Po, Lona, liderin nuk ju asolla unë, liderin e gjeta mes jush. Mirë, edhe kjo duhet diskutuar. Okej, në rregull, tani është momenti të lidhemi me studion e lajmeve, kemi atje Erionin, i themi mirëmëngjes. Mirëmëngjes, dhe presim të na informosh si çdo ditë me informacionet e tua. Me njëherë pas sigës. Patjetër. Një ditë pas grabitjes së miliona eurove në Rinas, nuk ishte asnjë mas shtesë sigurie. Madje edhe portat nga u futën dhe dolën grabitësit nga pista ishin siguruar me zinxhir që mund të këputeshin lehtësisht. Vetëm gjatë orëve të mbrëmjes u njoftua marrja përsipër e sigurisë nga efektivët e komisariatit të Rinasit, ndërkohë që më herët Ministrja e Mbrojtjes Olta Xhaçka njoftoi angazhimin e forcave të armatosura për sigurimin e perimetrit të aeroportit. Ka urdhëruar që në perimetrin e sigurisë së aeroportit Nën Tereza të vendosen efektiv të policisë son ushtarake dhe të batalionit special të forcave tona të armatosura. Po ashtu, duke qenë që një distancë fare të shkurtër nga aeroporti i Rinasit ndodhet edhe komanda ajrore e forcave të armatosura, kam urdhëruar që edhe policia ushtarake të dislokohet në këtë komandë, duke ju bashkuar kështu policisë shtetit për ta mbështetur atë në garantimin e sigurisë të aeroportit.
Forcat speciale zbarkuan gjatë ditës së dieshme në fshatrat përreth banesës së Admir Muratajt në afërsi të kalasë së Prezës, ku i kërkuan bashkëshortës dhe të afërmve që të paraqiteshin në morg për të bërë identifikimin e trupit, teksa kërkoheshin bashkëpunëtorët e tjerë të grabitjes së miliona eurove në Rinas, u gjet edhe një furgon i mbushur me armë në disa tunele në fshatin Drita, se ekspertët e policisë nuk mundën të mbledhin shumë prova të vlefshme për hetimin. Paratë e bankave të grabitura në Rinas do t'i paguajnë shqiptarët nëpërmjet çmimeve më të larta për shërbimet që do t'i ofrojnë klientëve për shkak të shtrenjtimit të primit të sigurimit. Sekretari i shoqatës së bankave Spiro Brumbulli deklaron për A2 CNN se lënia e pasbardhur e këtyre ngjarjeve të rënda rrit riskjet e këtyre bizneseve dhe frymëzon raste të tjera në të ardhmen. Edhe pse dolën të pastër pas hapjes së dosjeve të sigurimit të shtetit, njerëzit e drejtësisë që garojnë apo janë pozicionuar në institucionet e reja nuk duhet ta flenë mendjen. Autoritetet e dosjeve janë vënë në dispozicion arkiva të tjera sekrete që mund të implikojnë dhe ndryshojnë vendimet e dhëna deri më tani. Për të bërë më transparencë në radhët e politikës, drejtësisë apo edhe të zyrtarëve të lartë, autoriteti ka propozuar kuvendit ndryshime në disa ligje. Pas verifikimeve, të paktën 2% e deputetëve të kuvendit të Shqipërisë kanë rezultuar me dosje. Për herë të parë në histori është publikuar një fotografi e vrimës së zezë, e cila gjendet në një galaktik të largët. E pakzuar si galaksia M87, ajo ka një masë 6 miliard herë më të madhe se dielli ynë. Shkencëtarët kanë përdorur një rrjet global teleskopësh për të përfituar imazhin historik. Njoftimi është bërë në konferencën simultane në Washington, Shanghai, Taipei, Santiago dhe Tokyo. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Ritakojmë pas 30 minutash bashkë. Faleminderit Erion. Një konferencë simultane në 6 vende të botës për të treguar vrimën është çfarë mund të pritej në fakt, po kjo një fotografi që nuk njerëzimi kishte kaq shpresë ta shikonte, kam përshtimin që është e brendshme. Por ja ku e pam, edhe kjo është vetëm e para, po lexoj që thoshin që do të kenë së shpejti foto akoma me definicion më të lartë të kësaj vrime zezë, në mënyrë që njerëzimi të eci përpara duke parë atë që Einstein i pati imagjinuar dikur. Okej. Ne mund të imagjinojmë një Tiranë pa shi? Bëhet e vështirë. Mua po më duket e pamundur, aq tepër pastaj sot në mëngjes le të themi ai shiu vërtet siç thot kryebashkiaku me gjyma, se tani më na e ka zyrtarizuar këtë fjalë. Litar, ta themi litar, në rregull. Vërtet do të mendoj dhe thoje jemi në prill apo jemi akoma në dimër? Është vërtet. Tanja, por na jep, duhet na japësh, nuk e di se çfarë duhet bëjmë, që ti thua që do dali që sot e tutje dielli. Se ne si jo profesionistë përdorim dy shprehje, shi me gjyma ose shi litar. Quhet janë teknikë këto shi litar? Edhe në mjedisjet tona të teknicienëve në meteorologji, po propozojmë që ta fusim terminin shi me gjyma në fjalorin e meteorologjisë. Kam përshtypjen shumë. Jemi ato si paraqitet koha, si do të mos. Shumë me gjyma domethënë ka rënë gjatë orëve të para të mëngjesit. Nga ky moment dhe tutje kemi një përmirësim. Pra përmirësim nëse i themi ndalimit të rreshjeve, megjithatë pritem vetëm intervale të shkurtra me kthjellime. Sërish situata është pak a shumë e njëjta, sot nesër të paktën deri të dielën, domethënë që është i sigurt që ditët janë copy paste me njëra tjetrën. Aktualisht pjesa më e madhe e sherve kanë rënë gjatë orëve të para të ditës, ndërkohë kemi një përmirësim kryesisht në zonat jugore dhe pjesërisht në qendër, veri u vijon me vranësira dhe me shira të dobët dhe të her pas hershëm. Kemi një fuqizim sërish, ashtu siç ndodhi dje, një fuqizim të vranësirave dhe rreshjeve sërish në orët e mesdiktës, pra rreth orës 1 deri nga ora 3 dhe 4, kjo kryesisht në veri dhe në zonat qendrore, ku do të ketë shira, por jo me shira me intensitet të dobët, do të thoja, veriu dhe qendër, ndërsa jugu shira më të dobët dhe vetëm në zonat të izoluara për pjesën e dytë të ditës. Sërish në orët e mbrëmjes, vomra në mbrëmje dhe gjatë natës kemi fuqizim të vranësirave. Pra është një përsëritje e kushteve të motit të një dite apo 2 ditëve më parë. Për sa i përket temperaturave, ka patur një rënje me 2 gradë të temperaturave, më ndjeshme rënja ka qenë në zonat lindore, minimumi ka shënuar 2 gradë Celsius, ndërkohë që në zonat e ulërësirës minimumi, pra temperaturat e mëngjesit kanë shënuar nga 6 deri në 8 gradë Celsius, maksimumi i ditës së sotme do të vijojë me një rritje të lehtë, ashtu sikur se dje ka pasur një 2 gradë të rritje, sot vijon me një rritje të lehtë, pritet maksimumi 20 apo 21 gradë Celsius. Këto janë kushtet e motit për ditën e sotme. Megjithatë detaje dhe zhvillime më të fundit ne do të japim edhe në dyert e tjera që do të takohemi së bashku këtu në Dita Jonë, por edhe gjatë edicioneve të lajmeve këtu në A2 CNN.
Faleminderit Tanja. Në rregull, pra pam se si do të jetë edhe kushtet meteorologjike mbi Shqipërinë, po ndërkohë të shohim pak edhe trafikun se si funksionon. Po do ta shikojmë në fakt është herët. Djega që një ditë shumë, po më është dashur që të jem në trafik vetë dhe e kam përjetuar edhe një herë tjetër, por e shem hallin atyre që kanë çdo ditë në mëngjes këtë trafik. Tani është ende herë dhe mund të shikojmë në hartën e Tiranës zonë Zotrin se nuk është aq keq. Rruga Teodor Keko, e cila është unaza e re, paraqitet me pak vonesa ku ka semaforët dhe është ende në portokalli, jo në të kuqe, që do ta sugjeronte ngadalësim akoma më të madh në qarkullim. Shohim se në këto momente njëra nga rrugët që ka arritur atë vishnjen e errët në kryeqytet është rruga Siri Kodra, pra pak mbi stacionin e trenit atje, ndërsa takohet në Unaz, rruga Siri Kodra është në një shkolon dhe është tepër e vështirë që të dalësh nga ajo në Unaz. Shohim vonesat e zakonshme tek qendra spitalore universitare Nën Tereza, gjithashtu në Kino Studio shikojmë se ngjitja është në të gjelbërt në shumicën e kohës, edhe zona e Brylit tani në mëngjes duket mirë, zakonisht pak më vonë ajo fillon edhe për skuqet, por zbritja nga ana lindore e qytetit është okay. Mbrapa rrethi pra Unaza e ngushtë rreth sheshit Skënderbej, mbas Muzeut Kombëtar ka ngadalësime atje, është edhe semafori që e lidh me rrugën e Durrësit, por edhe pak vonesa tek rruga e Elbasanit kur vjen në Unaz, semafori atje, por nuk mund të raportojmë për trafik tepër të rënduar në këto momente në kryeqytet, siç është zakonisht në këto orë të mëngjesit. Mirë, ishte një informacion i dobishëm, besoj, gjithsesi do t'ju vëm me dije, do t'ju bëj me dije se si do të evolojë, se si do të përshkallëzoj, si do të ishte fjala. Do të përshkallëzoj, mund ta thuash, do rëndohet trafiku. Do të rëndohet, do thoshte Edmond Tupja. Mirë, tani lidhemi sërish me studion. Sepse ato të Edmond Tupes, me çfarë fjala kemi profesor Edmond Tupjan këtu, çdo të kur për 5 fjalë shqipe që duhen shpëtuar, por të nesërmen pastaj do keni nga ne një prezantim edhe më shqip, ë? Jo, mua më duket sikur e kanë gjithmonë këtu dhe thotë jo, kujdes sepse nuk e do fjalë do. Mirë, lidhemi tani sërish me studion e lajmeve, kemi Eraldin atje. Erald, mirëmëngjes. Mirëmëngjesni, Blendi dhe Aulona, mirëmëngjes miqve të A2CNN. Dëgjoheshin në lagje dje grupet e çunave dhe burrave që bënin tifo. Duke që ndeshja ishte për Champions edhe që ishte e rëndësishme. Ç'mund ta thuash Erald? Ishin ndeshje për Champions dhe ishin emocione të papërshkrueshme. Ndoshta këtu në Shqipëri përgjithsisht bëhet më shumë tifo për skuadrat italiane, megjithatë është luajtur një super ndeshje në Old Trafford. Manchester United Barcelona, një sfidë fituar me rezultatin minimal 1-0 nga Barcelona. Autogoli Luke Shaw në minutën e 12 ai që vendosi. Asnjë skuadër tjetër nuk ka pësuar më tepër autogole sa Manchester United, 8 të tillë në historinë e Champions League-s. Kjo është hera e parë në 14 vitet e fundit që djajt e kuqt nuk arrin të godasin njëherë portën kundërshtare, ndërkohë që Barcelona i ka fituar të 4 takimet përballë Manchester United dhe këtu ka një statistikë mjaft interesante sepse të 4 fitoret kanë arritur në stadiume të ndryshme, në Camp Nou, Olimpico të Romës, Wembley dhe tashmë në Old Trafford. Do të kalojmë te sfida tjetër e luajtur në Amsterdam ndërmjet Ajaxit dhe Juventusit, edhe aty emocionet ishin të jashtëzakonshme, 1-1 përfundoi kjo super sfidë. Ky është momenti i golit të Cristiano Ronaldos për parapushimin ndërmjet pjesëve, portugezi i dha avantazhin Juventusit, por neres sapo filloi pjesa e dytë e ndeshjes, barazoi shifrat, një ndeshje me intensitet të lartë. Mund t'ju jap disa statistika interesante për Ronaldon. Data 10 prill, ky gol ka ardhur eksaktësisht 12 vite pasi Ronaldo realizoi golin e parë në Champions League. Ai tashmë ngjitet në kotën e 125 golave në 161 ndeshje, duke u bërë golashënuesi më i mirë, duke u konfirmuar si golashënuesi më i mirë në histori. Dhe tani shohim tabelën me rezultatet e plota të ndeshjeve të para çerek finale në Champions. Ditën e martë Tottenham fitoi në mënyrë surprizë përballë Manchester City duke kaluar 1-0 me golin e Koranit Son, një prej skuadrave favorite për trofeun City, por që u detyrua të pësonte këtë humbje, ndërkohë që Liverpooli hipotekoi biletën në gjysmëfinale me fitoren 2-0 në ndeshjen e parë ndaj Portos. Takimet e kthimit në çerek finale do të luhen në datën 16 prill, ku në fushë zbresin Juventusi ndaj Ajaxit dhe Barcelona ndaj United, ndërsa në datën 17 është radha e Cityt për të tentuar përmbysjen dhe Liverpooli do të udhëtojnë në Portugali. Me qenë se folëm për Tottenhamin, skuadra londineze festoi vetëm për gjysmë suksesin 1-0 ndaj Cityt në ndeshjen e parë. Harry Kane u dëmtua pas ndërhyrjes së ashpër të Delft dhe u zvendësua pas vetëm një ore lojë, një dëmtim në kavilje e cila i ka shkaktuar mjaft probleme sulmuesit
me Kane që u largua nga stadiumi me paterica dhe frika më e madhe e trajnerit Pochettino dhe tifozëve të Tottenhamit është se 25 vjeçari mund të ketë mbyllur sezonin. Kjo ishte gjithçka për sa i takon kësaj hapësire të parë sportive me Sporting këtu në A2 CNN. Blendi dhe Aulona, linja sërish për ju. Faleminderit Eral për informacionet që na dhe. Tani besoj është me momenti që të ndjekim paksa dhe kalendarin, është data 11 prill për të parë se çfarë ka ndodhur në këtë datë në histori. E ndjekim dhe rikthehemi në studio më pas për të lexuar edhe faqet e para të mediave online. Në fakt, ti mendon se do ta ndjekim kalendarin për momentin, po kalendarin do ta vonojmë edhe pak. Ose kalendari i ti. Po, kalendari sot i ti. Sot zonja Zotrinj është 25 vjetori i kësaj vajze që jeni këtu në studio. Dhe ne menduam që jo vetëm unë si partner këtu në këtë tavolinë, por gjithë ne si staf në Dita Jonë. E joni atje në Splite. Taja, nëse mund të futesh mbas mund të vish nesh të vish brenda në plan. Eja midis nesh. Ua, jeni shumë të poshtur sepse u krijua një situatë këtu thashë se kishte ndodhur ndonjë gjë dhe ishit kaq serioz që të gjithë. Tani kësaj se dëshi fryma vetë. Mendoj një dëshirë. O jeni shumë të mirë. Dëshirë. Mendoj dëshirë që të realizoj kalendari historik, mos kemi defekt. Jo, do ta bëj dëshirën me zë, me figurë, me gjitha. Shpresoj që të jemi kështu siç jeni tani. Më keni emocionuar vërtet shumë tash, nuk mundem dot. Blendi, ky që nga goli më i bukur i ditës sotme nga Aulona. Ja ka kaluar dhe këtyre të Championship. E dini ose kape në kundërshturin Blendi. Nëse duket. Më kapin befasish, është vërtet, po gjithsesi do flasim bashkë. Bëj një plan të madh ta freskë. Shumë emocionuar. Jo, nuk e prisja, seriozisht. Shpresoj që të jenë kështu gjithë ditët e vitit. Ju dua shumë dhe ju dini shumë. Ja, nuk do të jenë kështu çdo ditë, po sot do bëjmë si do bëjmë dhe jemi shumë të lumtur që të gjithë. Faleminderit. Ju kam shumë gjanë që të gjithë. Faleminderit. Çuna goca. Edhe 100 Aulona minga. Ta gëzosh 25 vjetorin. Të dua dhe ty, Etelina, gjithsesi. Janë shumë njerëz të parë. Okej, e lëm me kaq. Kalendari data 11 prill. 1899 hyn në fuqi marrëveshja që i dha fund luftës spanjollo-amerikane. 1919 themelohet Organizata Ndërkombëtare e Punës si pjesë e Traktatit të Versajës që i dha fund luftës së parë botërore, për të pasqyruar besimin se paqja universale dhe e qëndrueshme mund të realizohet vetëm nëse bazohet në drejtësi shoqërore. 1921, për herë të parë në shtetin Iowa, vendoset taksa mbi cigaret. 1947, Jack Roosevelt Robinson luajti për herë të parë në një stadium të ligës profesionale të bejsbollit në New York, duke u bërë kështu afrikano-amerikan i parë që luan në nivelin më të lartë të bejsbollit profesionist në Shtetet e Bashkuara. 1968, presidenti Lyndon Johnson nënshkroi ligjin që u garantonte të gjithë amerikanëve të drejtën e barabartë të strehimit. 1970, Apollo 13 niset për në hënë. Gjatë projektit amerikan prej 7 fluturimesh në hënë, vetëm Apollo 13 nuk mundi të zbriste në sipërfaqen hënore. 3 ditë pas nisjes nga toka, një shpërthim me bombën oksigjeni dëmtoi anijen. Oksigjeni anijes i mbajti astronautët gjallë derisa ata u kthyen në tokë. 1985, në Tiranë vdiq në moshën 76 vjeçare, Enver Hoxha. Vdekja e tij shënon zhdukjen përfundimtare të një brezi titanësh stalinist, do të shkruante The Times. 1992, hapet në afërsi të Parisit parku argëtues Euro Disney. 1872, lindi në Drenov të Korçës Aleksandr Stavre Drenova, poet, publicist dhe patriot. Ai është autori i himnit të flamurit. 1960, lindi Jeremy Clarkson, moderator britanik dhe gazetar, gjithashtu legjendë e televizionit britanik BBC. Ai është shumë i njohur me emisionin e tij për makina, Top Gear, që filloi në vitin 2002. 1981, lindi modelja braziliane Alessandra Ambrosio.
Kjo është fibra optike, teknologjia më e lartë e transmetimit të internetit, me shpejtësi 1 gigabit për sekond dhe pa shkëputje në rrjet. Për herë të parë në Shqipëri, vjen deri në shtëpinë tuaj vetëm nga Digicom. Digicom, rroke fibrën. Rikthehemi edhe një herë këtu në ekranin e A2 CNN, zonja zotrinj, është Dita Jonë që po ndiqni çdo mëngjes me ju. Sot është data 11 prill, do të shikojmë disa prej titujve kryesor në mediat online në këto momente, duke filluar me faqen e televizionit tonë, është a2cnn.com. Po hedhim një vështrim praktikisht në faqen e televizionit tonë, ku në qendër të vëmendjes është presidenti Meta, i cili pra ka deklaruar grabitja në aeroport cënoi sigurinë kombëtare. Mund të lexoni gjithashtu prishjet për bulevardin e ri, banorët pa shtëpi në breg të lumit. Ministrja Balluku reagon ashpër ndaj koncesionarit të Rinasit. Ushtria në aeroport Basha e jashtëligjshme grusht shteti. Mund të lexoni gjithashtu një tjetër vëzhgim mjaft interesant nga gazetari Julian Kasapi në tunelet ku fshieshin grabitjet e miliona eurove. Mund të lexoni grabitja reagon tia, ishin marrë masat shtesë, policia u njoftua në kohë. Mund të lexoni gjithashtu vrima e zezë ekziston, tani kemi edhe foto, është ajo që ndoqim edhe në edicionin e fleshit informativ pak më parë. Por mund të lexoni gjithashtu nga ekonomia. A ishin të sigurt aparate grabitura në Rinas? Pronari, problemi është shumë më i madh. Shkjo pra çka është deklaruar edhe në A2 Business me Aurora Sulçen. Por mund të lexoni gjithashtu Bumçi zbulon takimin me Palmer. Ishte në djeni të situatës së rëndë të vendit, pra është ky një moment nga A2 debat me Uli Krisafin. Makinat e policisë ushtarake në aeroportin e Rinasit, pra këto janë disa prej lajmeve që vijnë, por gjithashtu dhe vëllai Admir Muratajt, organizatori nuk vritet, dhe çfarë mendojnë deputetët për grabitjen e Rinasit, janë këto jo vetëm lajme, por edhe kronika, të cilat mund t'i shikoni dhe t'i dëgjoni në faqen tonë kryesore në a2cnn.com. Eci më tej me një tjetër moment. Do të shikojmë tani tek panorama, zonja zotrinj, cilët janë disa prej titujve kryesor atje, më falni, është Gazeta Shqiptare në këtë moment. Video ekskluzive, shikoni se si grabitësit futen në aeroport. Kjo është njëra ndër videot pra që sugjerohet nga Gazeta Shqiptare, momentet e hyrjes në aeroportin e Rinasit dje për të vjedhur pra parat. Rama thyen heshtjen për grabitjen, thotë kinezët dështuan, spranojmë justifikime. Tani është pra loja e hedhjes së fajit në se kush është përgjegjës për sigurinë e aeroportit. Në këtë video, grabitja gjaçka aeroportin do ta ruajnë ushtarakët, pra është reagimi nga Ministria e Brendshme për të marrë përsipër sigurinë e aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, të vetmin në vendin tonë. Shkojmë më tej në një tjetër titull tek Gazeta Shqiptare, shikojmë foto dhe video të një aksidenti tragjik në Shkodër, ku ka pasur 2 viktima dhe 5 të plagosur. Më tutje tek Gazeta Shqiptare sot mëngjes janë publikimet e fotove, ja pra momenti kur grabitësit kanë hyrë në pistë. Kjo është historia që ka kapluar imagjinatën e publikut dhe media është përqendruar atje. Video: Leshaj fajson kinezët për grabitjen në avion, koncesionari dështoi, thot ministri i Brendshëm, dhe ne shkojmë më tej pasaj në intervistën në Shqip kur Dua Lipa ndërronte të bëhej si Rita Ora, pra një retrospekt, po themi, i këngëtares tani më gjigante shqiptare Rita Ora, dhe me këtë, më falni, Dua Lipa, dhe me këtë e mbyllim tek Gazeta Shqiptare, shkojmë të në një tjetër media. Eci më tej për të parë një faqe tjetër kryesore online, jemi tek shqiptaria.com. Grabitja, policia dhe ushtria marrin në dorë sigurinë aeroportin e Rinasit. Gjaçka, batalioni special i forcave të armatosura do të marrë në mbrojtje aeroportin. Nis vendosja efektive të batalionit ushtarak në aeroportin e Rinasit. Pra, këto janë dhe zhvillimet e ditës së djeshme. Gjithashtu mund të lexoni aktualitet, shpërthim eksploziv në Vlorë.
Mund të lexojmë më tej pikërisht në lidhje me këtë shkrim, sipas policisë ngjarja ka ndodhur rreth orës 03:35 minuta, por fatmirësisht si pasojë e shpërthimit nuk ka dëme në njerëz, por vetëm dëme materiale. Gjithashtu nga aktualiteti sërish 2 javë më parë ju dënua grupi, por për Admir Muratajn u vendos pezullimi i gjykimit për vjedhjet e mëparshme. Pra rreth 2 javë më parë gjykata e krimeve të rënda ka dhënë në datën 26 mars të këtij viti vendimet për bandën e grabitësve të blindave me miliona euro, pjesë të cilit ishte dhe Admir Murataj, i cili mbeti i vdekur nga grabitja e ditës së djeshme. Pra këto janë disa nga lajmet kryesore që vinë në faqen online të gazetës shqiptarja.com. Okej, do të shkojmë më tej në tjetër media për të parë disa prej titujve që janë atje në këto momente. Është tema e radhës dhe lexojmë atje dëshmia e banorëve që pan vrasjen e Admir Muratajt, pra janë çastet e djeshme të përshkruara nga dëshmitar okular në vendngjarje. Shohim një tjetër titull tek tema, ka të bëjë me vrasjen e 2 vajzave që ka tronditur Amerikën dhe që zbardhet pas 46 vitesh misteri, arrestohet 80 vjeçari. Kjo ka qenë edhe në faqen e A2CNN. Misteri i 10 milionëve që mori me vete Admir Murataj. Kush ishte tropojani me 13 identitete dhe shumë maska që tmerroi Athinën dhe Tiranën, është një tjetër titull tek tema. Më tutje lexojmë se koncesionari i aeroportit i përgjigjet Sanderleshit. Policia u njoftua në kohë. Territorin shqiptar nuk e mbron Kina. Ka qenë përgjigjja pra nga koncesionari i aeroportit Rinasit atje. Pastaj më tutje lexojmë si njëroi këshillat e autoritetit të konkurrencës për Rinasin ish ministri ka qenë i transporteve Edmond Haxhinasto. Lexojmë këtë shkrim tek tema dhe më tutje dhe Astrid Patozi. Palmer ishte i vrazhë në qartësinë e tij, opozita në gremin Basha të jap dorëheqje. Do të kujtoj se mbi këto opinione do ta pyesim zotin Patozi sot këtu në Dita Jonë, ai do të jetë me ne në orën 8:30 për të diskutuar pikërisht mbi kritikat e tij ndaj partisë në cilën ai ka qenë pjesë për dhe që nuk është kursyer në fakt në këto kritika që ka bërë dhe i ka pasur të vazhdueshme. Mirë, ecim më tej me një tjetër faqe online për të parë një tjetër të përditshme dhe titujt kryesore të saj. Jemi tek Monitor dhe tek analizat ekonomike. ICTS Albania 2.5 milion euro në vit për sigurinë e Rinasit. Grabitja e dytë e parave që transportonin bankat me avion jashtë vendit ka hapur debate për sigurinë e aeroportit të vetëm në vend atij të Rinasit. Pra ICTS Albania është kompania që është kontraktuar nga Tirana për të ruajtur aeroportin e Rinasit, pra dhe që siguronte le të themi këtë vend të rëndësishëm. Aksidentet rritet primi i riskut për tregun, AMF miraton tabelën e re. Ecim më tej me një tjetër shkrim të Monitor, UAT me probleme rriten për të dytin muaj radhazi, sistemit i shtohen 22 milion euro kredit të këqija. Mund të lexoni gjithashtu reagon TIA, policia e ka detyrë ligjore për të ruajtur rendin dhe jetën e qytetarëve në rast incidentit të armatosur, pra është një tjetër konflikt që vjen nga ngjarja e bujshme, pse bankat i transportojnë parat jashtë, e shpjeguar thjesht, është një analizë që vjen në Monitor, dhe lexojmë një shkrim të fundit, grupi këshillimor i stabilitetit financiar do të forcojë masat për përdorimin e lekut. Këto dhe të tjera analiza mund t'i gjeni në faqen online të gazetës Monitor. Siç mund vini re të dashur shikues, ky është një debat që ka nisur tani se kush ishte përgjegjës. Pra janë shumë këndvështrime, që në anën ekonomike, në anën e sigurisë. Po ajo që po imagjinoja unë, se vetëm po vendosja, sigurisht ke nevojë të lexosh më shumë edhe ky debat do të vazhdojë, por në rastin e një konflikti të armatosur, s'ka vështirë është për ne. Ti duhet të hysh në aeroport, paraqitesh me dokumentat për të bërë check-in-in, kalon pastaj në ato radhët e sigurisë, pasaportën sërish tek policia dhe më në fund do paguash një kafe të shtrenjtë, sepse e ke pirë ndihmatan, dhe hyn në avion mbas kaq e kaq dhe këta çajnë një derë të pasiguruar mirë, hyn brenda të armatosur. Nga ana tjetër nuk imagjinoj dot se si një kompani që merret me menaxhim aeroportit mund të përballojë, se shumë shpesh ata kanë stërvitje ushtarake, njerëz që janë komando, apo ish komando, apo njerëz që kanë dhe nuk e kanë dot atë përgjegjësi, pra që në konflikt armatosur ata t'i dalin ballë këtyre njerëzve, kështu që është Mbase duhet menduar vërtet për të ruajtur sigurinë, ndoshta nuk mund të jenë thjesht le të themi kompani private të cilët mund ta bëjnë këtë. Dhe fakti që është më i rëndë është fakti që ajo linjë, ne kemi përdorur gjithë ndoshta, linja e zakonshme pra drejt Vienës ishte e mbushur me pasagjerë civil. Ata ishin vetëm disa metra me armët, me eksplozivët dhe nëse ishte dashur mund të kishin marrë peng një avion. Dhe kjo është shumë serioze. Dhe nuk mund të flasësh për shkatrimin e një bande të cilët janë larguar me 10 milion në fund fare. Le të themi që të paktën e vetmja gjë pozitive në tërë këtë histori është që nuk pati të lënduar në njerëz dhe gjithçka Kjo është për eksaktësisht dhe askush nuk mund të krenohet pas kësaj historie, por gjithë kanë nevojë të reflektojnë edhe ndoshta të kërkojnë ndjes. Shohim më tutje tek reporter.al, nëse mundemi për një moment, nuk e kemi para akoma reporter.al.
Megjithatë mund të qëndron. Okej, vazhdojmë. Atëherë, qeveria dhe koncesionari i Rinasit përplasen për sigurinë. Ky është titulli pra që dominon edhe faqet e kësaj media. Skeda e pasurisë të deklaruar, Albina Spa, kryetare e gjykatës së Gjirokastrës, KPK shkarkon drejtuesin e prokurisë së apelit në Durrës Ferdinand Lezin, shkarkohet nga detyra dhe kreu i apelit për krimet e rënda. Gjithashtu lexojmë, lista serbe do të marrë pjesë në zgjedhjet e parakohshme në Kosovë, do të zhvillohen pra në Mitrovic. Shkolla e Rrokut bashkon qytetin e ndarë të Mitrovicës dhe protestuesit në Serbi mund të përsërisin gabimet e vjetra në lidhje me Kosovën. Ju sugjeroj shkollën e Rrokut në Mitrovic, shikoni se si muzika mund t'i bashkoj, madje as ata që nuk mendojnë se mund të bashkoheshin shqiptarë në serb. E vërtet, Arti e bën këtë gjë. Mirë, ecim më tej me një tjetër faqe të përditshme, jemi tek Java News tani përpara të titullit kryesor të saj. Dalin detaje nga hetimi, Murataj kishte bërë ndërhyrje plastike në fytyrë. Pra është një tjetër informacion që vjen. Ishte një tjetër i plagosur, flasin dëshmitarët që panë vrasjen e Muratajt. Policia duhet të shoqëronte parat, ja urdhri i Xhafajt që nuk u zbatua në Rinas. Rama, kompania kineze e aeroportit dështoi, shteti nuk pranon justifikime. Patozi, Basha Ik dështove me mandatet. Ushtria merr në dorë sigurinë e aeroportit Nën Tereza dhe lajmi fundit grabitja në Rinas, Leshaj. Kompania kineze e sigurisë ka dështuar. Pra këto janë lajme të cilët si shikoni pjesën më të madhe të tyre i dedikohen pra pikërisht grabitjes në Rinas. Por ecim më tej. Ecim të me një tjetër të përditshme. Patjetër, do të shikojmë tani edhe aktualitetin kosovar përmes koha.net. Në mëngjes klinika që sot ju arrestuan pronarët abuzojnë me dokumentet e mjekëve që konkurruan për punë, është lajmi kryesor që lexojmë atje. Pastaj Shala si Demaliaj në kushte të barabarta do të punësoja antar të nismës. Thot ai, Serbia se di se ku ndodhet secili i zhdukur i Kosovës, thot Luka, ndërsa huper marrëdhëniet Kosovë-SBA në nivelin më të ulët në 20 vjet. Kjo pra edhe për mosmarrëveshjen lidhur me taksën 100% për mallrat që vinë në Kosovë nga Serbia. Gjithashtu lexojmë te koha.net, Abdi Gjiku, 20 vjet pas luftës, kush do ta kishte menduar një përfundim të tillë? Barça mposht United në çerekfinalen e parë, është lajmi sportiv pra mbi triumfin Barcelonas. Kurti tregon se kush i sjell fundin panhajnis në një opinion pra nga Albin Kurti, cilin mund ta lexoni sot tek koha.net. Kjo për një pasqyrë të shpejtë të aktualitetit kosovar dhe shohim shumë shpejt edhe CNN.com tek titulli kryesor aty ka të bëjë me zgjedhjet në Indi, zonja zotrinj, është procesi demokratik më i madh në historinë e njerëzimit. 900 milion votues kanë shkuar për zgjedhur kryeministrin e radhës dhe kemi nga njëra anë pra Nerendra Modin, që është kryeministri aktual, dhe nga ana tjetër një pinjoll të familjes Gandhi, i cili e sfidon atë dhe kjo ka qenë pra edhe prandaj CNN e quan është ushtrimi më i madh i demokracisë në botë dhe fillon tani pra zgjedhjet ku do të shkojnë 900 milion votues. Imagjinoj këtë proces zgjedhor. Ndërkohë që Bashkimi Evropian i jep Britanisë së Madhe atë shtyrje në kohë të Brexit që ata kanë kërkuar, është dhe pse një avion që është pothuajse i fundit fare në teknologji desh u rrëzua dhe kjo shpjegohet tek CNN.com sot në mëngjes. Ju sugjerojmë që ti lexoni disa prej këtyre shkrimeve, janë shumë interesante. Mirë, në rregull, kjo është gjithçka që ka të bëjë pra edhe me mediat online dhe me shtypin që mund gjeni në këtë mëngjes. Është momenti tani për të hetur një vështrim në fotot e një dite më parë, janë vërtet interesante dhe më pas do të jemi në studio, është një blok i tërë i kushtuar kulturës, sepse do të flasim për një ekspozitë që pritet të hapet këtë javë, por natyrisht edhe me gazetarin ton Luela Muftari, e cila do ta bëjë një panoramë të plotë të aktiviteteve kulturore të kësaj fundjavë dhe që nuk do të humbur. Ne kthehemi pas pak.
Alketa Lasku është drejtore e Terre des Hommes në Shqipëri, zonja e Zotrin, me të do të flasim tani në studion tonë për një ekspozitë që quhet, e lidhur pak me emrin e organizatës Terre des Hommes. E nëse frëngjishtja jon nuk na lën në bal, do të thotë toka e fëmijëve. Alketa, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Ç'është tokë e fëmijëve? Pse keni dashur që ta quani kështu këtë ekspozitë? Çfarë është ajo? Emri i ekspozitës në fakt lidhet me emrin e organizatës. Terre des Hommes vjen nga frëngjishtja dhe bëhet fjalë për tokën e njerëzve. Ekspozita në fjalë është e lidhur kryesisht me se si ne mund të përdorim artin. Është një ekspozitë me fotografi edhe me disa punime të studentëve të Universitetit të Arteve për sa i përket kryesisht eksperiencës së fëmijëve, por me një fokus të veçantë të fëmijëve të cilët janë të rikthyer nga një eksperiencë nga migracione. Okej. Thjesht edhe kjo në kurioziteti që cilët janë ata që do të sjellin le të themi punimet e tyre, kanë një përzgjedhje të veçantë apo një strategji nga ju për këtë? Në fakt ne kemi përzgjedhur një artiste të re, një fotografe e cila është Malavika Sattler. Ajo është austriake, ka bërë praktikën e re, 17 vjeçare, e cila ka bërë praktikën në Terre des Hommes për rreth 2 muaj gjatë periudhës së verës, ka vizituar aktivitetet e projekteve. Terre des Hommes këtu tek ne? Po, Terre des Hommes në Shqipëri. Ajo sigurisht kishte një interes për të kontribuar në mënyrë vullnetare për sa i përket fëmijëve dhe familjeve vulnerabël, kështu në këtë mënyrë ajo vizitoi aktivitete që ne kemi kryesisht në qytete, në Shkodër, në Lezhë, në Fier. Fotot janë disa nga fotot e aktiviteteve të cilat do të jenë të pasqyruar edhe në ekspozitë. Ekspozita organizohet së bashku me Universitetin e Arteve, ku përveç fotografës Malavikës ne do kemi edhe disa studentë të Universitetit të Arteve që do të pasqyrojnë punimet e tyre. Gjithashtu në fotografi? Ai është zhanri edhe studentët, po? Po. Ndërkohë që ajo ka pasqyruar se si e ka parë botën e fëmijëve në Shqipëri, sidomos fëmijët të cilët janë të rikthyer nga Gjermania, nga vendet e tjera të Bashkimit Evropian, mbasi kanë jetuar atje dhe se si përveç artit mund që ne të ndikojmë edhe tek të rinjt. Ka bërë gjithashtu gjatë kohës që ajo ishte dhe në fotografit mund të shikoni disa nga aktivitetet që ka bërë me të rinjt, se si të përdorin fotografin për të transmetuar mesazhet e tyre që duan për sa i përket promovimit edhe parandalimit të migracionit të pasigurt. Kështu që ka një tematikë të caktuar e cila lidhet me ekspozitën. Çfarë keni për re juve? Që ndoshta shpaloset edhe në këtë ekspozitë, që ndoshta Malika ka kampur përmes, po themi, fotografive të saj, që është prezente tek fëmijët shqiptar, që kthehen nga emigracioni. Ka një të përbashkët që ata përjetojnë apo që ata shfaqin, se do të jetë dramatike kam përshtypjen dhe traumatike gjithashtu. Një vajtje, një kthim, shpesh këto janë dështime, po e quaj sepse përpjekja ka qenë për të ndenjur atje. Që tregojnë? Në fakt ne nuk donim që ta shikonin vetëm dhe artistja në fjalë nuk është se donte të shikonte vetëm pjesën, le të themi, jo dhe aq të mirë të rikthimit, por është përpjekur që të ndërthurit të dyja elementët, sidomos për të treguar aftësitë për të rritse që kanë fëmijët. Eksperienca në migracion ka qenë traumatike, sidomos pjesa e kthimit, një pjesë e tyre janë kthyer së bashku me familjet, sigurisht duke mos i respektuar të gjitha kushtet e rikthimit, siç janë të parashikuara, dhe janë rikthyer në vend në Shqipëri. Familjet e varfra, të cilat nuk kanë mundësi që jetese dhe në një gjendje edhe më të keqe nga çfarë kanë qenë përpara. Ndërkohë që çfarë Malavika ka parë në ato aktivitete që ka zhvilluar, që këto fëmijë ndërkohë arrin sërish të gjejnë gëzimin, që të marrin pjesë në aktivitete psikosociale, të rinjt kanë shumë dëshirë që të angazhohen, të marrin pjesë në kurset profesionale, sigurisht duke ju dhënë mundësia. Organizata përmes qendrave komunitare që ka ndërtuar në 4 qytete sigurisht ka ardhur në ndihmë të tyre, por nuk mjafton vetëm kjo. Dhe është e nevojshme që të bëhet edhe më shumë për sa i përket këtij fenomeni. Është e veçantë fakti që le të themi fëmijët shqiptarë shikojnë me sytë e një artiste jo shqiptare, por të huaj. E ndryshon kjo, le të themi, këndin e vështrimit, e bën më interesante, çfarë sjell plus? Në fakt kjo ishte edhe pjesa interesante, sigurisht një artiste e huaj, një e re e huaj, nëse mund të themi, vjen edhe komunikon me të rinjt shqiptar dhe shikon që sigurisht ato të rinjt kanë jetuar në Austri, por ama apo në Gjermani, në vendet e tjera, por pjesa e rikthimit në Shqipëri është e vështirë. Dhe sigurisht ne duam që ta përdorim këtë edhe për të advokuar me institucionet, për sa i përket respektimit të drejtave të fëmijëve, edhe respektimit të drejtave të njerëzit në politikat e rikthimit, por edhe më shumë
shumë investim për sa i përket familjeve të rikthyer nga migracioni. Migracioni nuk është një fenomen i ri në Shqipëri, sidomos 2 vitet e fundit është vënë re një rritje shumë e madhe e numrit të personave të cilët duan të largohen apo që edhe janë të rikthyer nga Shqipëria. Vërtet. Alketa, në përvojën time kam bërë që shumë nga familjet e rikthyer në fakt i përkasin komuniteteve të minoriteteve. Janë nga familje rome apo egjiptiane, shumë shpesh në kushte shumë të vështira jetese këtu, ku për arsye ekonomike pastaj tentojnë të provojnë diçka në Gjermani apo gjetk. Është ky rasti? Sepse kjo ishte çfarë unë kam parë, po vura edhe në disa prej fotove që këto janë vërtet, që dua të them, që njerëzit ta kuptojnë, publiku ta kuptojë, që këto fëmijë kur vinë nuk është se kthehen në një sallon me 2 kuzhinë në qendër të Tiranës, por janë në kushte realisht vështira jetese. Pikërisht, sigurisht numri më i madh nuk është se vjen nga grupi i personave të cilët kanë migruar, nuk është se është nga grupi i minoriteteve, por ata të cilët janë më vulnerabël dhe sidomos pjesa e të gjithë rrugës së migracionit që kanë ndjekur ka qenë edhe më traumatike për ta. Komunitetet e Rom sigurisht për arsye të mungesës së informacionit apo keq informimit, një pjesë e tyre kanë shitur gjithçka çfarë kishin në Shqipëri, edhe për të shkuar, për të emigruar në Gjermani, dhe mbas një periudhe sigurisht 3 mujore apo sa mund të kenë qëndruar atje, kur kërkesa për azil refuzuar dhe janë rikthyer, por janë rikthyer në një gjendje shumë të vështirë nga çfarë ishin më përpara. Një pjesë e tyre nuk kanë pasur më shtëpi, nuk kanë shitur ato të pakta prona që mund të kishin, nëse mund të cilësojmë prona. Kështu që sigurisht kjo e përkeqëson edhe më tepër gjendjen e tyre. Tani pyetja që lind është pse këta komunitete, pse ne që jemi të pjesë që nuk jemi minoritete, duhet që të jemi të diskriminuar, ky duhet të ishte diskriminim pozitiv në raport me të tjerët, por në fakt po flasim për kategori njerëzve të cilët i mungojnë sigurisht të gjitha mundësitë. Kemi diçka më shumë, pra ekspozita hapet sot. Ekspozita hapet sot dhe qëndron e hapur deri me datën 15 prill. Ne sot kemi hapje, do jetë diku mbas dite dhe kemi ftuar institucione në Galerinë Fab, dhe janë të ftuar institucionet, ambasadat, persona të cilët kanë një lloj influencë edhe për pjesën e advokimit, sigurisht përveç pjesës ndërgjegjësimit të publikut se si ne mund ta përdorim artin, synimi tjetër është se si ne mund të advokojmë më shumë për sa i përket të drejtave dhe aksesit dhe përmirësimit të aksesit në shërbime për familjet e rikthyer dhe fëmijët e rikthyer. Pashë shumë fëmijë atje ishin duke luajtur, komplimentet e mia. Loja është ndoshta një nga gjërat që i rikthen ata më shpejt. Po dëshmoja dje, një fëmijë, ndoshta 9 vjeç, një djalë 9 apo 10 vjeç nga komuniteti rom, ishte brenda në një kazan, duke mbledhur diçka atje dhe këndonte. Dhe ishte në atë botë në vete, për kaloja, dhe ishte totalisht duke shijuar atë moment. Do të them se si fëmijët arrin që sado vështirë të gjejnë lojën duke mbledhur shishe apo kanaçe atje. Loja është një ndër aktivitetet, sidomos në qendrat komunitare që ne kemi aktivitete psikosociale, apo lojrat psikosociale janë një ndër instrumente që ne përdorim kryesisht për të ndihmuar edhe në zhvillimin e fëmijëve, edhe zhvillimin e disa aftësive sociale, bashkëpunimin, komunikimin, kështu që janë të rëndësishme dhe një mjet i rëndësishëm pune. Shumë faleminderit për kohën dhe ju ftojmë edhe një herë pra, është ekspozita që çelet sot, është në Galerinë Fab, zonja Zotrin, dhe do të mund ta keni atje për 5-6 ditët në vazhdim pra, me punë të studentëve të Universitetit të Arteve dhe të Malavika Sattler, që ishte e reja austriake pra që i fotografoi ta. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit për ftesën. Mirë, ne do të qëndrojmë në fakt tek kultura, sepse siç tham do të flasim për kulturën, do të kemi Luila Muftarin mbas pak në studio, dhe tani unë do t'ju sugjeroja ndoshta një kronikë të saj. Është një kronikë interesante e cila na sugjeron pikërisht një shfaqje në një premierë në teatrin eksperimental Salome nga Oscar Wilde. Pra një arsye më shumë për të dalë nga. Sepse është e njëjtë sot, fundjava është duke ardhur dhe aktivitetet kulturore artistike në kryeqytet janë më rëndësi. Ndjekim të kronikë, do të takojmë pastaj Luelën këtu në studio. Jam Salome, vija e Herodjas, princeshe judes. Vepra më e njohur e Oscar Wilde, Salome vjen këtë fundjavë premierë në teatrin eksperimental, me një kast të aktorësh që përfshin emrat më të mirë të skenës teatrale. Kjo tragjedi do të provokoj publikun me skena sensuale, por edhe me dialogun tronditës. Do ta lejoj të vallëzoj përderisa ti të shtosh në këtë mënyrë, me një fjalë, nuk do ta lejoj të vallëzoj. Është një vepër jashtëzakonisht estetike, jashtëzakonisht poetike, me tone të fuqishme dramatike, që sigurisht është një sfidë, them unë, për të gjithë aktorët. Është një vepër që ka një tufë skandalesh brenda, do ta tërheqë publikun dhe për thellësinë që ka dhe për stresat e shumta që ajo përfaqëson,
publiku do të jetë interesuar ndoshta të vitë shohë 3-4 herë. Aktoria që do të vesh kostumin e Salomes, Ermira Hysaj, thekson se kjo vepër ka qenë një sprove e vështirë për të. Është një rol që nuk mund t'ja hedhësh dot me teknikë të mirë profesionale, edhe duhet të thellohesh pafund. Ylka Mujo, që vjen si mbretëresha Herodia, gjitet për herë të parë në skenën eksperimentale, pas shumë roleve në teatrin kombëtar. Për mua është një kënaqësi shumë e madhe që t'interpretoj për herë të parë në këtë skenë dhe të kem përballë një publik në këtë sallë. Është eksperiment për mua, është hera e parë në një sallë tjetër, në një skenë tjetër, është një risi, gjithsesi. Premiera Salome do të ngjitet në skenën eksperimentale të premte në mbrëmje, ndërsa publikun e fton të nxitojë për rezervimet nisur nga kjo fundjavë. Pra nga kjo fundjavë, Salome nga Oscar Wilde në teatrin eksperimental, dhe me sa duke nuk do të jetë i vetmi aktivitet në kryeqytet. Lola, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ka njësi që të kemi këtu për këtë raport, po e quaj unë të inteve, mbi javën kulturore dhe çfarë pritet këtë fundjavë. Çfarë spikat? Në fakt, Salome është premiera, është një tragjedi e Oscar Wilde që në fakt të shkruar shumë vite më parë në frëngjisht, por që mori një dimension shumë të madh në të gjithë botën, jo vetëm për faktin që vinte nga një histori biblike, por edhe sepse ndërthurte aty sensualitetin edhe provokimin me anë të dialogëve. Kështu që vjen në Shqipëri, edhe për herë të parë kam përshtypjen me një cast kaq të mirë aktorësh. Duhet thënë që Ylka Mujo luan për herë të parë në teatrin eksperimental, në skenën eksperimentale. Do të thosha, shumë nga aktorët më ranë në sy si jo eksperimental, do të të stabilizuar si karriera. Po, aktorë të cilët kanë bërë karrierën e tyre, po them dhe janë të spikatur në skenën e teatrit kombëtar, ndërsa tani shkojnë në skenën eksperimentale. Por duhet thënë që kjo Salome dhe kjo tragjedi nuk është edhe aq eksperimentale. Është regjizori Carlo Sciacalluga, një italian i cili ka ardhur edhe më herët për Shakespeare-in në Tiranë, i cili ka zgjedhur pikërisht këta aktor, që do të thotë nuk është vendosur regjizori për të marrë vetëm në stafin e teatrit eksperimental, por ka dalë edhe jashtë saj. Dhe le të themi diçka edhe për regjizorin e kësaj shfaqje. Po, regjizorin në fakt është hera e dytë që vendos një shfaqje po prap në teatrin eksperimental, ka qenë diku në dhjetor të vitit të shkuar dhe zgjati me një shfaqje deri në shkurt, po themi, edhe për shkak se shfaqja u shty për një moment të dytë, sepse njëri nga aktorët Teo Këmbët, nuk e mbaj mend të kush, nduket se ka qenë vërtet alert. Po, dhe u shty shfaqja. Në një farë mënyrë unë mendova që Carlo nuk do kthehej më, me këto standarte që kemi ne për teatrin, me këto skenat vogla, do me thënë që kanë probleme. Se ka është mësuar... Po besoj po të gjithë regjizorët ka një... Megjithatë është interesant, po si ndodhë kjo, se doja të të pyesja për këtë, si ndodhë që një regjizor i huaj është shumë gjë e bukur. A për shtatë, në fakt po. Po si ndodhë që të vinë dhe të vënë një vepër në skenat tona. Për publikun shqiptar, po. Në fakt, komunikimi me aktorët, me regjizorët italianë është shumë e thjeshtë, shumica e shqiptarëve nuk e kanë problem, por ajo me cilën punon më shumë regjizori, përveç se ka një asistent regjizor që është shqiptar, sigurisht që alternon të gjithë punën, ajo me cilën merret regjizori huaj, zakonisht me sa kam vënë re unë, në punën e tyre i kushtojnë shumë vëmendje, po themi ndriçimi, që tek ne bëhet ende nga teknik të thjeshtë dhe nuk ka regjizor vetëm për ndriçimin e një shfaqje. Një drejtor fotografie në fakt që merret. Në një farë mënyre është janë mungesat që një. Janë mungesa, ne nuk kemi një shkollë që të jetë regjizore, po. Edhe si mungesa, sepse nëse ti paguan, ti mund të gjesh njerëz që e bëjnë shumë mirë atë punë, ta importosh nëse duhet këtë talent, por aq kosa nuk ka kushte ekonomike. I vetmi që njohun dhe që ka studiuar vërtet për regji, po themi ndriçimi, është Lart Vasili këtu në Tiranë. Dhe ai është prizon tani. Është me politikë, me aktrime. Po shfaqjet e Lart Vasilit janë vërtet shumë të mira nga ana e ndriçimit, nga ana e kompozimit, po kështu regjizori merret shumë edhe me anën e plastikës së aktorit. Ato janë pastaj punë primare të një regjizori. Është shumë interesante si ofert Salome
Salome me aktorë shumë të mirë, me një regji italiane, është presion dhe ndryshim të arritur në teatrin eksperimental. Dhe duke qenë se jemi këtu tek teatri, në fakt, ka qenë një kronikë e jotja para disa ditësh ku bënte një analizë se çfarë po ndodh sot me atë protestën e aktorëve për teatrin kombëtar. Me teatrin përbri, me teatrin kombëtar. Duke qenë se jemi këtu. Çfarë po ndodh vërtetësisht, si shikon situatën? Sepse duket sikur janë qetësuar pak gjakrat, paktën nga ana e aktorëve, si duket situata. Po, ka 3 muaj. Ka 3 muaj në fakt që shteti nuk reagon, nuk ka një vendim të saktë se çfarë do bëhet me teatrin kombëtar. Mendoj që deri në dhjetor do të kishte një projekt tjetër që do t'i prezentoj artistëve, do të kishte një vendim nga Këshilli i Ministrave, por ka ngelur pezu. Dhe duke qenë se kemi këtë heshtje nga qeveria shqiptare, nga Ministria e Kulturës, atëherë edhe protesta ka ulur ritmin e vet. Por gjithsesi dalin çdo ditë, ka aktor të teatrit kombëtar që dalin çdo ditë. Po edhe qytetar. Robert Budina ka qenë njëri ndër të spikaturit, Neritan Liçaj. Cilo Alia, alerti pra që u përmend që është për shfaqjen Salome gjithashtu në ka stereotipi. Po, edhe shumë të tjerë, dhe nuk po i përmendim gjithë sepse këto emra kanë mbetur ende dhe dalin çdo ditë në protestë në orën 19 tek sheshi që është midis dy teatrave, teatrit kombëtar dhe teatrit eksperimental, dhe në një farë mënyre e vazhdojnë betejën e tyre, po themi për mbrojtjen e kësaj godine. Megjithatë shumë pak mbështetje nga qytetarët. Po, vetëm kjo gjë doja që ndoshta do është mirë që ta themi, sepse ashkosa shteti bën një pauzë, edhe këta bëjnë një pauzë për të kursyer energjitë, për të mos në momentin që do të ketë një përpjekje për ta shembur atë godin, kam përshtypjen që do të vi gjithashtu një kundërpërgjigje nga kam përshtypjen se kjo është pjesë e kulturës së protestës që kemi neve. Megjithatë duhet të thonë edhe kjo tjetra që kjo protestë nuk është se i gjeti shumë të bashkuar artistët shqiptar, paktën në qendrimet që mbajtën. Ndoshta kjo mund të jetë arsyeja që po di që gjeti të bashkuar gjithë deputetët socialistë që votuan në unison për ta shembur atë godin, përveç pandemikës që ruajti diçka për veten. Mirë, çfarë sugjeron tjetër për fundjavën? Në fakt është një event shumë i rëndësishëm që organizohet bashkë me ambasadën austriake, që është Ballo Vieneze. Edhe ata që janë djegës të këtyre, po themi, eventeve mjaft klasik, Grand Gala, apo eventet cilat janë më pak popullore, po themi, janë bërë gati. Shumica e biletave janë shitur, pjesëmarrësit po është nesër. Kemi një ftuar nesër për të folur pak për këtë ballon Vieneze. Është një event shumë i rëndësishëm sepse do ketë muzikë të mirë, do ketë balerinë shumë të mirë aty, kështu që për mua është një nga eventet më të mirë që organizohet në kuadrin e gjithë vitit kulturor, po themi nga gjitha institucionet. Nga ambasada, po. Në Tiranë. Mirë, pra këto janë pak a shumë ato që ka servir kryeqyteti, ngelet pas edhe zgjedhja juaj qoftë në teatr apo në muzikë apo gjithçka. Lula, vërtet faleminderit që ishe me ne. Faleminderit dhe juve. Kënaqësi që të kemi. Luela Miftari Zotri na bashkohet e indeve për të na raportuar diçka mbi çfarë ndodh në javën kulturore, ndërsa fundjava afrohet, pra dhe njerëzit bëjmë plane për skenat e ndryshme. Do të rilidhemi tani me redaksionin e lajmeve këtu në 2 CNN. Kemi fleshin e dytë informativ me Erion Dushin që përgatitet për të na informuar. Kujtojmë gjithashtu edhe komunikimin tonë në Facebook, pra kemi bërë një pyetje në lidhje me politikën, duke qenë se do të kemi të ftuar pak më vonë dhe Astrid Patozin në lidhje me situatën aktuale shqiptare. Pra mendoni se ka ardhur momenti që të kemi një ndryshim të klasës politike në Shqipëri? Do të lexojmë disa nga komentet që kanë ardhur këtu në faqen tonë. Okej, tani është momenti të lidhemi sërish me Erionin, e kemi atë në linjë të drejtë për drejtë. Atëherë Erion, sërish linja për ty. Faleminderit. Banorët e shtëpive tek zona e Bregut të Lumit kanë kaluar ditët dhe netët më të vështira të jetës së tyre. I madh dhe i vogël nuk fshehin trishtimin për atë që i pret si të pastrehet më të rinj të kryeqytetit. Në skajin verior të Tiranës, në afërsitë të Bregut të Lumit, tashmë kanë mbetur rrënojat e shtëpive të para të shembura, nuk pranojnë banesa sociale dhe as nuk dinë se ku të shkojnë. Të gjithë kursimet e jetës tonë se investuan për këto shtëpi. Kam banesë sociale, unë se dhe kisha. Në qërë të bësh tani? Brutë. Unë me ndërtuar shtëpinë? Vitin 2000. 2000. Pa, e dini që këtu mund të kalon të Nuk e dishtin fare, ta këshin ditë nuk vishin fare më shtëpi, nuk e dishtin fare.
Politika dhe qeveria kanë reaguar gjatë ditës së dieshme në lidhje me ngjarjen e rëndë në aeroportin e Rinasit. Kryeministri dhe ministri i Brendshëm fajsuan kompaninë kineze që ka marrë me koncesion aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza për mos përmbushjen e detyrimeve sa i takon masave të sigurisë. Madje Llesha i theksoi se kompania në fjalë nuk ka dënjuar as të kthejë përgjigje për problematikat e ngritura nga policia sa i takon sigurisë, por në përgjigjen e beft, kompania që menaxhon aeroportin e Rinasit tha se janë vënë në dispozicion të hetimeve kamerat e sigurisë. Njoftimi kundrejt policisë në Rinas është bërë në kohë. Reagimet e Ministrisë së Brendshme janë të pasakta, thuhet në njoftim. Presidenti i Republikës Ilir Meta e cilëson ngjarjen si cënim i sigurisë kombëtare, ndërkohë që kreu i opozitës Lulzim Basha e sheh si antikushtetues dislokimin e forcave të armatosura në aeroport dhe ngjarja është një arsye më shumë për të protestuar kundër kësaj qeverie. Kompania Austrian Airlines reagoi lidhur me grabitjen në aeroportin e Rinasit. Zëdhënësja Tanja Gruber citohet nga CNN të ketë thënë se në momentin e grabitjes parat po ngarkoheshin në avion. Gjithashtu Graber konsideron se pasagjerët nuk janë rrezikuar në asnjë moment. Siguria është prioriteti ynë kryesor dhe kemi vendosur të ndalojmë plotësisht transportimin e parave nga aeroporti i Tiranës, u shpreh ajo. Serbët e Kosovës do të marrin pjesë në zgjedhjet e parakohshme të 19 majit në mënyrë që shqiptarët të mos marrin kontrollin e veriut të vendit. Këtë tha presidenti serb Aleksandar Vučić pas takimit në Beograd me 137 përfaqësues të këtij komuniteti. Zgjedhjet do të mbahen në Mitrovicën e Veriut, Zubin Potok, Lebosavić dhe Zvečan pas dorëheqjes së kryetarëve të zgjedhur pas vendosjes së taksës së importit 100% për mallrat serbe. Amsterdami mund të humbas një prej atraksioneve kryesore, zonën me drita të kuqe. Të rinj në Holandë dorëzuan një peticion në parlament me të cilin kërkojnë që prostitucioni të bëhet sërish i paligjshëm. 42.000 persona kanë firmosur dokumentin dhe kjo nuk kupton se çështja do të debatohet nga ligjvënësit e një shteti i cili ka ligjet më të buta për të ndëshkuar ata që paguajnë për marrëdhënie intime. Pjesërisht e frymzuar nga pikpamjet kristiane dhe feministe, grupi ka postuar në Instagram imazhe me mesazhe nga më të ndryshmet, si për shembull, po sikur ajo të ishte motra juaj. Bashkimi Evropian ka dhënë kohë deri më 31 tetor apo ditën e Halloweenit Britanisë së Madhe për të dalë nga Unioni. Gjatë takimit të dieshëm të 27 vendeve anëtare u vendos gjithashtu edhe një klauzol ku thuhet se Britania e Madhe mund të dalë nga ky union deri më datën 30 qershor nëse rregullohen gjërat. Donald Tusk u shpreh ndër të tjera se kjo nuk është kohë e gjatë për të humbur, por për të marrë një vendim të duhur. Dhe ishte gjithçka për këtë hapësirë të dytë informative. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Shumë i sakt si gjithmonë. Nuk kemi ç'themi. Mirë, shumë faleminderit Erion. Ishte informacioni i fundit pra që morëm në flashin e dytë informativ këtu në Dita Jonë, zonën Zotrin. Kemi gjithashtu edhe Montin prezent, do të shikojmë tani bashkë me meteorologen ton Tanja Pore se si do të jetë sot Evropa, ku ne përkasim, kështu na thon paktën gjeografikisht, edhe gjithashtu edhe rajoni i Ballkanit, pra shikojmë se si do të jetë me këto shirat e vranësirat. Tanja? Ne nuk i përkasim vetëm gjeografikisht, por edhe klimatikisht, pasi kryesisht pjesës jugore të Europës, e cila vijon prej disa ditësh të jetë me vranësira dhe me rreshje kryesisht shiu. Kemi patur edhe dëbor në veri të Spanjës, por edhe në zonën e Alpeve dhe në veri të Ballkanit. Ditën e sotme, vranësirat dhe rreshtet janë të fokusuara kryesisht në mesdheun qendror, pra kryesisht Italia dhe ishujt Sardenja dhe Korsika, sikundër edhe Ballkani perëndimor. Në veri kemi rreshtet të izoluara dëbore, ndërsa pjesa perëndimore e Ballkanit ka shira. Pjesa veriore dhe thuajse e gjithë Europa lindore, por edhe zonat qendrore, duke përfshirë brigjit perëndimore dhe ishujt britanik, gjatë ditës së sotme dominojnë nga moti i kthjellët. Temperaturat vijojnë të jenë relativisht të ulta në jugperëndim dhe një pjesë të mesdheut. Presim që në fakt që në mëngjesin e sotëm kjo masë ajrore më e freskët se sa pjesa tjetër e Europës ka prekur edhe brigjit ballkanike përfshirë territorin shqiptar, ku është ndjerë dhe rënje e temperaturave në mëngjesin e sotëm, ndërsa në mesditë vijojnë temperaturat të jenë relativisht të larta, kjo kryesisht në Europën juglindore, por edhe në qendër edhe në verilindjet e Europës, ku vërtet vlerat janë si vlerat termike janë të ulta, por për sa i përket muajit në cilin ndodhemi, ato janë relativisht të larta për këto zona. Ky është informacioni në lidhje me kushtet e motit për rajonin e Ballkanit, mesdheun në përgjithësi, por edhe për kontinentin evropian. Faleminderit Tanja. Shkëlqyshëm. Mirë, hedhim një vështrim mbi trafikun sërish, si thua. Patjetër, do shkojmë shumë shpejt, do të përpiqemi. Tani ka për çfarë të tregojmë, zonë zotrim, por është koha për të parë hatën. Duket e kuqe me të drejtën është e ngarkuar në këtë moment me trafik, kështu që
le ta shohim së bashku se ku është edhe problemi më i madh. Nga ç'dallojmë këtu, rruga Teodor Keko, Unanza e Re është më mirë se sa pritej, por në disa vende ngadalësimi është i plot, si shohim në semaforin që ka në mes atje, ndërsa kthehesh për në Ysberish. Gjithashtu ka vonesa në nën kalimin e Kamzës, ka vonesa edhe në rrethrotullimin e Shqiponjës. Rruga Lord Byron që lidh zonën e Spitalit Ushtarak me rrugën Dritan Hoxha është e ngarkuar, edhe Don Bosco për të dalë në Unaz do të keni vështirësi atje. Prisni ngadalësime në Unaz, ndërsa drejtoni nga 21 dhjetori drejt Zogut Zi. Kjo do t'ju marri kohë edhe kalimi nga rrethrottullimi i Zogut Zi deri tek stacioni i trenit është i rënduar. Pra, pak më mirë kthimi nga stacioni i trenit drejt Zogut Zi është pjesa e sipërme pak më mirë. Rruga Ferit Xhajko ka vonesa, Siri Kodra është okay për momentin, ka vonesa tek tregu industrial dhe të zakonshme në semaforin ku ndodhet qendra spitalore universitare Nën Tereza. Shohim se rruga Kongresi i Manastirit, pra tek pediatria, është e ngarkuar, është gjithashtu me shumë vonese dhe rruga Xhenfize Keko. Kjo është e njëjtë me rrugën Hoxha Tasim, pra quhet Hoxha Tasim poshtë Unazës dhe Xhenfize Keko në pjesën e sipërme mbasi kalon Unazën. Të dyja këto pjesë pra janë të ngarkuara, e ngarkuar tani edhe Unaza në zonën e Ministrisë Jashtme dhe rruga Elbasanit teksa takohet me Unazën. Bloku Vasilshanto dhe 21 dhjetori kanë vonesat e zakonshme, por 21 dhjetori veçanërisht i ngadalë, ndërsa vjen nga po themi nga pjesa perëndimore e qytetit dhe je i drejtuar drejt Sheshit Skënderbej, tek 21 dhjetori semaforit do t'i vonojë diçka. Kjo është pra situata në këto momente në trafikun e kryeqytetit dhe ka ardhur koha tani për të takuar edhe një herë me kolegun ton Erald Kodeli, ai ndodhet në zonën e sportit atje dhe ky e bën me një dorë, kam përshtypjen unë, por për shembull e kanë qerimajt, i duhen të dyja duart për të bërë punën e vet. Kemi pasur lajme edhe nga peshngritja, me mësojmë. Kemi patur lajme dhe zhvillime shumë të rëndësishme nga peshngritja, fitore dhe rezultate historike për Shqipërinë. Erkan Qerimaj fiton medaljen e bronzit në shkëputjen në Europianin e peshngritjes që po zhvillohet në Gjeorgji. Performancë arritur me rekord kombëtar në shkëputje me 159 kg. Ky është edhe rezultati më i mirë i karrierës në këtë stil për Qerimajn, i cili në shtytje ngriti 188 kg. Disa probleme teknike i vornuan kampionit Kuqezin Zemjen dhe bën që ai të mos merrte maksimumin e provave, ku tentoi 193 dhe 194 kg. Pas titullit kampion Europe në shkëputje dhe 2 medaljeve të argjendit të Briken Saljas, ky është një tjetër rezultat i shkëlqyer për Shqipërinë. Do të rikthehemi te futbolli, ku pas Championsit është radha e Europa League për të zbritur në fushën e lojës. Sot do të luhen ndeshjet çerek finale, 4 sfida mjaft interesante, ku padyshim spikat dueli ndërmjet Arsenalit dhe Napolit, dy skuadra të cilat cilësohen edhe si favorite për ta fituar trofeun. Gjithashtu Benfica do të luajë në shtëpi përballë Eintrachtit të Frankfurtit, Slavia e Pragës do të pres anglezët e Chelseat, ndërsa në Spanjë kemi derbin iberik ndërmjet Villarrealit dhe Valencias. Ai shuar edhe poeti frankofon shqiptar, Skënder Sherifi është në studio këtu me ne. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes Olona. Drejt nga Brukseli, para disa ditësh, tani në Tiranë për të promovuar këtë botim të fundit që quhet Borderline, është në shqip, titullin e ka anglisht. Titullin e ka anglisht, po shqip. Poezit tuaj, më trego pak çfarë do të gjej lexuesi brenda këtij libri, në faqet e këtij libri. Do t'i gjej poezitë që kom shkruar në vitin 1976 në moshën 21 vjeçare. Tona tekstet janë shkruar në atë periudhë, 21 vjeç, 1976. Është përjetimi i një jete të një shqiptaro belgi në Bruxelles, në Paris, që ka përjetuar botën evropiane, amerikane, me një mrapas fond të botës shqiptare në shtëpi, në familje. Nëse më lejon të të pyes, sa vjeç je tani? Tani jam 64 vjeç. 64 vjeç. Kështu që këto janë poezitë e 21 vjeçarit. Skënder Sherifi. Çfarë ishte aq e veçantë tek 21 vjeçari? Tek ajo kohë që ke kaluar, që sot 64 vjeç ti i rikthehesh asaj kohe edhe këtyre vargjeve. Po, jemi në vitet 60-70 në Europë, ti një ato vite dhe vetë Blendi, si kanë qenë ato vite 60-70 në Europë, në Amerikë, ka qenë një atmosferë utopike, një atmosferë hulumtimit liris, hulumtimit erotizmit, hulumtimit
të çdo gjaje, të eksperimenteve paralele, radikale. Dhe ti doje të ishe pjesë e kësaj bote? Doje të eksperimentoje? Po, ishte... Shihje të jetoje të... Ishte moda e asaj kohe, rinia ishte në ato rryma, të popit, Woodstockit, të surrealizmit, të muzikës amerikanit, Bob Dylanit, të maj 68 pasojat e ti në Francë. Do me thonë, ishte një revolucion, si me thonë, kulturor, erotik, shpirtror, poetik, utopik, po pacifik. Edhe shumë humanist, fakt. Ishte një kërkes, me rezumu një fjallë, ishte si mund të hullumtohen teritoret e lirisë. Deri në ekstremin e mundshëm, deri ku mund të shkohet në fushën e lirisë. Pa dëmtu e kanë. Pa pasoja, po. Po, pa dëmtu e kanë, nëse dëmto veten, tek e fundit, po jo tjetrin. Edhe ka qenë edhe një botë kurioze, ndaj çdo kulture të huaj, çdo ndaj tjetrit, ndaj afrikanit, ndaj aziatikit, ndaj amerikanit, ndaj Argentinës, Brazilit, nuk kemi qenë të mbyllur, me thonë, vetëm na, vetëm Europa, vetëm prandimi, vetëm bota shqiptare. Ka qenë një kuriozitet si sot besoj nuk e kije. Sot jem shumë më të mbyllur, shumë më regresiv që në atë period, edhe pse ajo period ka pas egzagerimet në tonë aspektet. Egzagerimet delirante, po I falen ato egzagjerime nga se ka qenë humane, kurioze, edhe ka pas vetëm kanë qenë njerëzit e shtym vetëm nga kurioziteti me zbuluar diçka të re, e me eksploruar diçka të re në fakt. Ajo që më bën përshtypje tek poezitë tuaja është pothuajse të gjitha poshtë titullit kanë edhe kushtuar dikujt, pra janë të dedikuara dikujt. Tona janë dedikuara dikujt. Ky është dikim që keni bërë tani apo ka qenë kur keni krijuar? Jo, kur janë krijuar ashtu në vitin 76. Pse është dedikuar poezia dikujt? Po, është dedikuar dikujt sepse unë kom jetuar gjithmonë me botën artistike, me letrart, me piktorët, me muzikant, me regjisorët e filmit, me fotograf. E kom përshtypjen si krijues të fushave të ndryshme, më kanë përsjell gjithë jetën. Edhe lesim kanë përsjell, po dhe më kanë frymëzuar. Atëherë, në një farë mënyrë, është një omazh që ja u bëj, edhe një lloj falënderimi, kështu I integrojnë familjen time me një fjalë, plus tona tekstet I datoj, ku I kom shkruar në cilën vend. Këto janë përvoja. Nëse mund marrim një si një shembull, për shembull, dhe ju kujtoj pra që këto janë shkruar fillimisht në frëngjisht, ky është shqiprimi, më thatë kushin kanë marrë Albert Gjoka? Unë e kam adaptuar një herë vetë në bruto, në shqipen time, e atëherë e ka amelioruar, përfunduar në aspektin pak balletrar. Është një e cila titullohet Rroft Spanja. Dhe I dedikohet Federico Garcia Lorcës dhe Luis Brunel dhe Salvador Dalí. Trios magjik espanjol. Dhe thot, për lexoj vetëm strofën e parë, ndjes se s'jam për këtë. Vazhdo. I kemi këmbëzuar të gjitha rrugët e Spanjës, në mblunë e thellë të qiellit dhe hijen e panjës, këngët e qinkallave në kujtimin e Anzës, Sierra de Terul, një tokë pa fjalor anësh. Të dehur nga djersa dhe rrezet e diellit në ritmin obsesiv të kitarave, cicërimën sublime të zogjve të arave, shpirtrave anonim me historitë e çastit dhe seksit vulkanik me ciganet e rastit. Janë histori që kanë ndodhur seks vulkanik me ciganet e rastit. Jemi në Spanja. Jemi në Spanjë, jemi në Spanjë. Nuk mund të jemi në Norvegji aty. Megjithatë shumë interesante sepse është ajo që thatë ju në këtë poezi tuaj, jo vetëm I keni dedikuar, pra keni dedikimin që keni bërë, por si shtat keni edhe datat kur I keni krijuar dhe kjo ndoshta bën edhe për të kuptuar. Dhe kam përshtypjen që duke shfletuar poezitë kupton shumë edhe nga ju, sepse janë dhe shumë autobiografike kam përshtypjen këto. Po, se janë autobiografike, janë si lloj ditari intim, si lloj ja qoni kartolin dikuj, jo më filan vend, I kom këto sensacione, emocione, po të përshëndesi. Çfarë përjeton ti sot, kur I lexon vetë si 64 vjeçar? Po bëjnë me qesh. Bëjnë me qesh.
Këto janë mesazhet e vetes tënde 21 vjeçare që e dërgon. Po, mbajnë me qesh, e shoh veten, çish kom qenë, mbajnë me qesh. Shumë interesante për shembull në vitin çfarë periode ekstravagante në një mënyrë. Po masanej kalon perioda tjera, se mosha... Çdo periudhë duket dallohet se të mungon. Po, ti e sheh, Daniel Cohn-Benditin ka qenë revolucionin e 67, sot do deputet ekologjist, bab fëmijësh, gjysh... Gjërat ndryshojnë. Voilà, gjërat ndryshojnë, nuk mund të jetë ai 68. Mua po më pëlqen shumë vërtet kjo poezi që ti ke shkruar në vitin 76, takim në Paris, dhe ja keni dedikuar Miss Andrea që më ofroi ushqim dhe strehim. Po, absolutisht, po, një ish shoqe pariziane. Mesazh po shoh nga poezia, ju pas ka bërë shumë përshtypje kjo shoqja, ju ka ndihmuar shumë. Ka bërë përshtypje, gati janë si kanë, vetëm po shumë e bukur, s'po di kë strofë zgjedh sepse është vërtet shumë e bukur, po zgjedh këto dy të fundit. Në sytë e mi ka një det pafund, në sytë e tu era degët i tund. Në buzët e mi dashuria lind, në duart e tua ka mirësi që bind. Shkruar në 1976 në kafen e një orë Bekase të Brukselit, ku vinin ca madmazela të veshura me dantela për të sharmuar një zotëri dhe luajtur disa skena të cilat herët avon do t'i merrte era. Po pëlqika dedikim më shumë. Megjithatë, dua t'ju kujtoj se sot në Tiranë, zonë zotërin, në Universitetin e Arteve, në sallën e madhe të koncerteve atje, do të bëhet edhe promovimi pikërisht i kësaj përmbledhje me poezi, këtij libri pra, të titulluar Borderline nga Skënder Sherifi, poetit frankofon shqiptar. Ju kujtoj gjithmonë që këto janë poezi të shkruara dhe ekzistojnë të botuara edhe në frëngjisht, pra mund të kesh edhe originalet e Borderline, unë kam edhe originalet në frëngjisht, është interesante se sa bukur edhe puna që i kanë sjell në gjuhën tonë, por siç Skënderi më tregonte, vetëm ta cekim pak këtë, sepse ti më ke thënë vazhdimisht kur jam takuar në kaluarën, se si ke pas këtë dyzim pra, një kulturë tradicionale të veriut të Shqipërisë, brenda në Odën, po e quaj, familjes tuaj në Bruxelles, dhe pastaj kësaj lirie e kësaj që po kthen të përmbys një kontinent të tërë, për jashtë pra dyzimi midis një shqiptarie tradicionale dhe një lirie të shfrenuar të 68-s. Po. Kjo është përjetimi, po. Kjo është një përjetim, po si perso e di unë ti e di më mirë se unë, besoj si shumë pak njerëz e kanë përjetuar këtë përplasje, si me thonë, radikale, 360 gradë kënej, 360 gradë anej, mes odave strikte, kanuneve, rituale. Burrat veç, gratë veç. Po, edhe delireve alla Jimi Hendrix, alla Santana, alla The Who, Animals, këto në këto, po të më thonë, është një delirium i papam, kur e mendon, edhe problemi është qysh e administron ti, pa u fyë, pa të prish komplet ekilibri, do më thonë, e kje në mrapas fond në nënvedien e thellë, e kje një kujtes si trikojton gjithmonë origjinën, burimin, zakonin, antikitetin. Është në ty pra, është në ty. Edhe nështë ajo jehon e asaj kujtese antike të elefantit shqiptar, si dhe thonë, nështë ajo nuk më kalon me khshit, me eksploduën tona këto delirë. Ka rujt, pra, mund të ketë rujt. Po, tona këto delirë të këndimore amerikanë, që i kom dasht, i kom dasht absolutisht, po. Duhet edhe me rujt vetën e mos me ka persye në psikiatri. Mirë, pra ky është edhe shpirti, le të themi, i autorit i cili gjendet në këto poezi, do ta mbyll shkurt fare, sepse janë dhe disa dedikime që ju kanë bërë dhe le të themi personazh të njohur, dhe për shembull Artam Fuga thot, unë do ta përfundoj thot duke i dhënë këto përgjigje pyetjeve të mëposhtme. A është shqiptare poezia e këtij vëllimi? Përgjigjja ime është po. A është pjesë e asaj poezie që ka nevojë të transmetohet si pjesë e trashëgimisë sonë vargje? Përgjigjja ime është po. Në majet e saj, ajo e meriton ta zërë vendin e vetë në mekanizmin pedagogjik të transmetimit të artit dhe letërsisë shqiptare. Shimin e saj po ja lë lexuesit pa ndërhyrë brutalisht. Pra këtë shkruan Artam Fuga në 31 janar të 2019 pikërisht për Borderline dhe Skënder Sherifin. Skënder Sherifi, shumë faleminderit për kushtimin tënd, për të sjellë në shqip këto vepra. Sot pra në orën 12 në sallën e madhe koncerteve tek Universiteti i Arteve, promovimi i Borderline nga Skënder Sherifi. Okej, ju lëmë në shoqërinë sërish të fotove dhe më pas do të jemi në studio, kemi shumë për t'ju treguar në rrjetet sociale, jemi në pritje dhe të zotit Patozi për të bërë një analizë të situatës politike në vend. Kthehemi shpejt.
Kjo është fibra optike, teknologjia më e lartë e transmetimit të internetit, me shpejtësi 1 gigabit për sekond dhe pa shkëputje në rrjet. Për herë të parë në Shqipëri, vjen deri në shtëpinë tuaj vetëm nga Digicom. Digicom, roke fibrën. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin a 2CNN, tani për të folur pak për çfarë është postuar në rrjetet sociale. Zonë Zotrin, rëndushin na sjell disa prej personazheve kryesorë dhe postime më të rëndësishme. Patjetër, pati zhvillime gjatë ditës së dieshme për sa i takon asaj çka ndodhi në aeroportin e Rinasit dhe vjedhjes së miliona eurove. Gjatë ditës së dieshme, ministra e Mbrojtjes Olta Xhaçka gjatë një konferencë për shtypur mediat bëri të ditur lajmin që perimetri i aeroportit tani më do të mbrohet nga forcat e armatosura dhe kjo gjë ka gjetur përgjigjen e menjëhershme të përfaqësuesit të Partisë Demokratike Tritan Shehu, i cili nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook shkruan ndër të tjera se kjo është një shpallje jashtëzakonshme e emergjencës. Ju lutem më ndihmoni me postimet. Është një shpallje e emergjencës së jashtëzakonshme jashtë afateve, pasi ka një ligj e shikon këtë gjë, ka një rregull që e parashikon se kur duhet përdoren këto gjëra. Ministria e Mbrojtjes deklaron se po dislokon policinë ushtarake dhe batalionin special të ushtrisë për të marrë në kontroll Rinasin, thot ai. Kjo do të thotë veç se shpallje të gjendjes së jashtëzakonshme de facto në vend, pavarësisht se akoma jo de jure. Por në lidhje me sa i takon ngjarjes së aeroportit të Rinasit, pati reagime dhe akuzat të drejtë për drejtë nga ana e kryeministrit, ministrit Leshaj për sa i takon koncesionarit, por gjithashtu edhe nga ministra e infrastrukturës. Kryeministri Edi Rama nëpërmjet një postimi në rrjetin social Twitter shkroi gjatë ditës së dieshme se kompania kineze që bleu aeroportin nga e mëparshmja dështoi po njësoj në garantimin e sigurisë. Shteti shqiptar, thot ai, s'do pranoj asnjë justifikim nga kompania për do marrë kontrollin e perimetrit të jashtëm të sigurisë së brendshme. Respekt për policinë që sulmohet veshgjatësisht, shkruan kryeministri. Një thënie kjo që i shkoi përshtat edhe ministria Balluku, e cila po nëpërmjet një reagimi të ministrisë së saj dhe një statusi në rrjetin social Facebook ndër të tjera shkruan se ne do ta përballim kompaninë deri në fund me përgjegjësitë e saj, jo vetëm për cënimin e vazhdueshëm të sigurisë, jo vetëm për dëmet e për efektin negativ që ka krijuar mbi sistemi bankar, por edhe për prishjen e imazhit kombëtar kudo në botë. Ky imazh që na është dashur mund të përpjekje të shumta për ta përmirësuar, për të kthyer Shqipërinë në një destinacion turistik, përpjekje të cilat kanë sjell dhe rritjen e vazhdueshme të numrit të turistëve. E prapë unë nuk shoh se si një kompani private prish imazhin e Shqipërisë mbas një grabitjeje për të cilën përgjegjës janë institucionet e vendit shqiptar. Patjetër që po, por ne nuk do mbetemi te kjo, ndër të tjera ajo thotë që autoriteti ka evidentuar problematikën dhe ka vënë në dieni vimësisht koncesionarin për të marrë masat e kërkuara, por jo. Koncesionari nga ana tjetër menjëherë ka pasur një reagim pas ministrit Leshaj ku thonte që ne kemi vënë në dispozicion kamerat e sigurisë, kemi njoftuar sipas protokollit policinë e shtetit, por asgjë nuk është bërë konform rregullave që duhet të ishte për sigurinë. Por për sa i takon këtyre sulmeve, qoftë nga ana e kryeministrit, ministrit Leshaj, por njëkohësisht edhe nga ministria Balluku, Jorida Tabaku e Partisë Demokratike ka dashur të saktësojë edhe një herë që kjo firmë koncesionare është ajo firmë që në 2016 ka qenë Partia Demokratike e cila e ka akuzuar se ka qenë një ndër firmat në të cilën shteti grek për shembull nuk i ka dhënë me koncesion aeroportin e Athinës, por ka qenë pikërisht kryeministri që largoi aso kohë firmën që e kishte me koncesion aeroportin për t'ia dhënë pikërisht kësaj. Në prill të 2016 shkruan Tabaku, ne denoncuam këtë aferë korruptive që një kompani offshore guask me pronar që nuk njiheshin morën një aset strategjik kombëtar me koncesion, paraqitën të dhëna që tregonin se qeveri më të përgjegjshme si ajo e Greqisë nuk ja dha aeroportin e Athinës kompanisë që sot ka koncesionin e Rinasit. Ndër të tjera, ajo shkruan, a mos vall pazari me këtë kompani mbaroi e duan të sjellin klientin e radhës apo kanë alibin gati për të hequr fajin nga vetja. Në lidhje me këtë përgjigje, sulmi tonë ndaj është mbrojtja më e mirë. Patjetër që po. Gaçpo vështrojmë ne dhe ka një koordinim, Ministria e Mbrojtjes, Ministri Leshi, Balluku, kryeministri vet nga kjo kundër koncesionarit, kjo duket sikur po parashihet një furtunë ku përgjegjësitë duhen të shpërndahen. Madje, ne do rikthehemi edhe një herë postimeve pas. Ju lutem shkoni tek postimi i kreu demokrat Lulzim Basha, është i treti në radhë.
Përsa i takon mbrojtjes së perimetrit, pasi mbrojtja e ambienteve të brendshme të aeroportit tani më do merret përsipër nga Komisariati i Rinasit për mbrojtja e perimetrit nga forcat armatosura, kreu demokrat gjatë ditës së dieshme ka thënë menjëherë që kjo është jashtë kushtetutës për vetë faktin se si merret vendimi që forcat armatosura të ruajnë një objekt të caktuar, por sa kohë gjithashtu i lejohet. Ndër të tjera ai sjell nenet respektive, sipas nenit 173 shkruan Basha, në rast rreziku për rendin kushtetues dhe për sigurinë publike, kjo gjendje jashtëzakonshme që duhet të shpallet zgjat për aq kohë sa vazhdon rreziku, por jo më shumë se 60 ditë, pra do të thotë ka një afat të caktuar. Dhe me vendosjen e gjendjes së jashtëzakonshme, ndërhyrja e forcave të armatosura bëhet me vendim të kuvendit dhe vetëm kur forcat e policisë nuk janë në gjendje të rivendosin rendin. Pra që këtu sipas Bashës ne kemi kuvendit, po Basha nuk e kam, okay, dakord. Vetëm që kjo nuk është çështja. Në rregull, sepse nuk është shqetësimi nëse ushtria e mbron aeroportin, madje për disa njerëz do të ishte komfort, pra do të ishin më rehat me ushtrinë atje. Çështja është disa ndodhi para 2 ditësh kur avioni ishte plot me njerëz dhe njerëzit ishin të armatosur atje. Pikërisht për këtë. Ndaj mendoj që zoti Basha e ka shënjestrën nga bimbi. Pikërisht për këtë, në lidhje me sa i takon pasagerëve, atyre që në fund të fundit paguan biletën, meritonin të gjithë sigurinë e mundshme dhe donin të shkonin në destinacionin atyre konform rregullave, ka reaguar gjatë ditës së dieshme Austrian Airlines, e cila ka thënë ndër të tjera që ne që sot e tutje nuk do marrim përsipër transportin e parave. Në lidhje me këtë vendim të Austrian Airlines ka qenë Petrit Vasili, i Lëvizjes Socialiste për Integrim, i cili nëpërmjet një statusi shkrua ndër të tjera se kompania e mirënjohur vendosi ndërprerjen e transportit të mëtejshëm të parave dhe theksoi se grabitja e parave është ngjarje e përsëritur. Dhe kjo është ajo që përbën lajm për sa i takon aeroportit të Rinasit dhe frikës që gjithashtu ka ngjallur ndër pasagerët që e përdorin këtë aeroport. Ndër të tjera, ai shkruan dhe këtu do dalim tek një tjetër ngjarje ditës së dieshme dhe pardjeshme. Këta qeveritar të ligjë që ston asnjë fjalë se si policia masakron banorët e thjeshtë e Bregu i Lumit, ju hap barku për komandantët e policisë që urrin gati tu kriminalëve. Dhe meqense jemi tek ngjarja e Bregut të Lumit, ne dim që po shkatrohen shtëpit, atje gjatë ditës së pardjeshme është përdorur gjithashtu gaz lotësjellës për t'i nxjerrë ata nga shtëpit. Më fal Blend që unë nuk të mora leje për këtë gjë, por mua më pëlqeu jashtëzakonisht postimi yt në rrjetin social Facebook, ku ndër të tjerat i shkruan se si civil ndihemi fyer dhe i cënuar tek shok të mjete kimike të përdoren kundër popullatës më të varfër. E të anashkaluar këta 30 vjet në vendin tonë, atje ka patur fëmijë, pleq, grashta të zëna, njerëz të sëmur, hedhja e gazit tek banesat për t'i nxjerrë jashtë, që të vijojnë me shembjen më kujtoi filma dokumentar ku gjatarët nxjerrin dhelprat nga vrimat e tyre duke përdorur tym. Ndër të tjerat i thua, kjo forcë e ushtruar me kaq arrogancë më revolton, nuk e mbaj mend policinë të ketë përdorur me kaq shumë gaz në kohën e ministrave të tjerë, ndaj disa po e quajnë NZ zotin Leshaj sa ndërkimiku. Dhe unë e mbyll. Mirë, në rregull. Faleminderit. Faleminderit juve. Okej. Dakor, mirë, këto ishin rrjetet sociale me Erionin, lidhemi tani me shumë shpejt sportin. Me sportin për të mësuar të tjera, por meqense kemi hetur një pyetje në Facebook dhe më pas do të kemi, siç thamë edhe zotin Patozi, unë dua të lexoj për shembull në lidhje me pyetjen që ne kemi hetur, pra nëse mendoni që vërtet duhet ndryshuar kjo klasë politike, Ergesti na thotë, nëse me klasë të re politike nuk kuptojmë fytyra të reja, por me të njëjtin qëllim për të shkatruar vendin dhe për të vjedhur lekët e popullit, nuk besoj se do të ketë njëri diçka të tillë. Një klasë e re politike duhet përbëhet nga njerëz që e duan vendin dhe popullin e vet, në rast të parë, të ditur dhe të aftë për të bërë një ndryshim drastik, sepse jemi një popull që kemi vuajtur shumë ndër shekuj dhe kjo supozohet jetë liria dhe mirëqenia për të cilën të parët tanë luftuan dhe u munduan. Pra ka bërë një analizë shumë të thellë dhe besoj që deri diku e kupton. Mund të jepni mendimet tuaja atje dhe mund të komunikoni me njëri tjetrin, është një vend shumë i mirë për pak debat konstruktiv. Shkojmë tek linja e sportit tani për takuar kolegun tonë Real Kodeli atje. Jemi në momentet e fundit, kështu që jepi. Për këtë pjesë të tretë do të flasim për kampionatin shqiptar. Fillimisht Partizani kthehet te suksesi në javën e 28 të kategorisë superiore, duke mposhtur 2-0 kampionët në fuqi të Skënderbeut, të ku ishte i përgjigjen triumfit minimal të Kuksit në fushën e Laçit me golin e Vesel Limajt që i dha fitoren Ernest Gjokës në rikthimin te Veri Lindorët. Në takimet e tjera flamurtari triumfoi 3-1 në duelin direkt me të udhën për Europën, ndërsa Kastrioti fitoi duelin e mbjetesës me luftëtarin. Në renditje, Partizani kryeson me 57 pikë, 9 më tepër se Kuksi ndjekës dhe flamurtari ngjitet në vendin e tretë, ndërkohë që ashpërsohet gara për mbjetesë.
është edhe një takim i fundit që duam të bëjmë me Taja Porjan këtu për meteorologjinë, për sa i përket një probleme pra të atyre çfarë do ndodhi në ditën tonë për ditën e sotme dhe mbas kësaj do të kemi këtu në studio edhe zotin Astrid Patozi, i cili ka mbritur në ADCN, do të flasim me të. Ka qenë aktiv javën e fundit edhe me disa postime pra disa qëndrime të tij, do ta pyesim pra mbi sa i mendon lidhur me aktualitetin politik këtu në Shqipëri. Linja tani për Taja. Po, shumë shkurtimisht për të kujtuar të gjithë shikuesit e ADCN, në fakt aktualisht kemi një përmirësim të kushteve të motit, kjo në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Sigurisht që do të ketë rreshje të pakta, pra minuta me rreshje të pakta, megjithatë presim një fuqizim tjetër të vranësirave gjatë orëve të mesditës. Kjo kryesisht në zonat qendrore dhe jugore dhe më pak në veri, por sigurisht që vranësirat mbeten dominante në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Më pas, në orët e mbrëmjes, kemi një zhvendosje të vranësirave dhe rreshjeve, deri me intensitet mesatar, pjesërisht në zonat qendrore, duke përfshirë një pjesë të Tiranë, Durrës dhe më poshtë drejt të jugut, po kryesisht në zonat jugore të territorit shqiptar. Temperaturat janë ulur në mëngjesin e sotëm për të gjithë ato që nuk kanë dalë ende nga shtëpia, ndërkohë mesdita do të jetë me temperatura më komode se sa një ditë më parë. Ky është informacioni shkurtimisht për territorin shqiptar për ditën e sotme. Në rregull, mirë, ky ishte informacioni i nevojshëm, por gjithsesi përpara se të shkojmë deri në mbylljes së emisionit, të ora 8:35 minuta është momenti për të parë paksa edhe trafikun se si është situata, duke qenë se ka qenë një ditë e vrentur dhe dim se si funksionon në përgjithësi në Tiranë apo jo. Ne mund të shikojmë që trafiku tani është i ngjeshur, zonën e Zotrin, ndërkohë që bëhemi gati për të pritur zotin Patozi këtu në studio, shohim se në rrethrotullimin e Shqiponjës ka trafik në rrugën Teodor Keko nga të dy anët e saj, pak më mirë se sa më herët, mund të shikojmë të gjelbër. Don Bosco paraqitet me shumë vështirësi ndërsa del në Unaz, gjithashtu Lord Byron që zbret në rrugën Dritan Hoxha kanë vështirësi atje. Shohim se rruga e Durrësit është e ngadalë në të dyja krahët, është gjithashtu e ngadalë edhe tek 21 dhjetori, bloku Vazicçanto, tek stacioni i trenit dhe rruga Siri Kodra shohim vonesa, e gjithashtu tek qendra spitalore universitare Nën Tereza lart dhe Unaza, ndërsa zbret tek Ministria e Jashtme dhe rruga Elbasanit nga qyteti Studenti, ku është me të vërtetë ngadalë dhe vjen e bëhet pak më mirë ndërsa vjen tek ambasada amerikane deri në kryqëzimin e saj me Unaz. Kaq për trafikun, në këtë moment shpresojmë kemi qenë dobishëm për ju edhe në këtë rast. Zonë Zotrin, tani do të mirpresim këtu në studio dhe ish kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike në legjislacionin e kaluar, zotin Astrid Patozi. Përkohësisht po e quaj jashtë politikës aktive, megjithatë aktiv, sidomos të javë kemi parë edhe vazhdimisht në fakt, por këtë javë kemi parë disa opinione tuaja që keni bërë prezente edhe në mediat, edhe përmes rrjeteve sociale, ku ju thoni me pak fjalë, më korrigjoni nëse jam gabim, se ky aksion opozitar ka qenë i keq llogaritur dhe ka dështuar. E kam bindje këtë dhe kam të gjithë provat e nevojshme dhe argumentet e nevojshme për këtë. Ditë them që pritshmëria e atyre që morën vendimin ishte shumë e lartë për të krijuar një vorbull, po themi, brenda vendit, por edhe një lloj traume tek partnerët tanë ndërkombëtar, gjë e cila nuk ndodhi. Dhe për këtë arsye unë e konsideroj një aksion politik të dështuar. Për ta sqaruar më mirë këtë moment, unë mendoj që zoti Basha jo vetëm kalkuloi keq, por bëri një gaf shumë të rëndë edhe e para njëherë për shpërpjestimin që ka kjo protest si reagimi i opozitës në raport me atë që ndodh sot aktualisht në Shqipëri. Unë nuk e pranoj dot që një qeveri arrogante apo një qeveri të korruptuar, siç është kjo qeveri që kemi, ti përgjigjesh me ikje nga fronti, nga lufta. Dhe unë sipas meje, kjo është një lënie e përgjegjësisë. Djegja mandateve, që s'mund t'jetë kurse si një zgjidhje demokratike në një vend normal ose quasi normal si që është Shqipëria. S'dyti, momenti më i gabuar i mundshëm. Në rast se opozita kishte një ndërmendje për djegur mandatet, nuk mund ta bënte kurrë këtë në shkurt. Duhet ta bënte në 10 orë. Në 10 orë, zoti Rama ishte po them në pikën e vetë më tullit. Flasë për protestat studentore. Atëherë kishte në terren një protest shumë të fortë, që ishte edhe proteste vërtet, se ka proteste në Shqipëri, por nuk janë të vërteta.
nuk janë genuine si që ishte ajo, që kishte një vetë ndërgjegjësim të studentëve për një kauzë caktuar. Kjo pa dhe në reagimin e zotit Rama, që mori shumë seriozisht atë protestë. Zoti Rama ishte shumë i presuar, po themi, në dhjetor. Ndodhin edhe historia e unazës së re, që u mbivesh protestës dhe u bën shumë. Qeveria ishte në ditë hallit në një farë mënyre, dhe pikërisht atëherë, kur ai ishte më keq se kurrë në njëherë më parë, këta shkuan dhe ruajtën mandatet në dhjetor, ndërkohë që po të mos shkonin, do të linin përgjegjësinë qeverisë apo magjorantës që t'ia diqte mandatet, dhe sot do ishim në pikën që ata s'do ishin as brenda as jashtë. Pra zoti Ruçi s'do guxonte të thoshte që këta nuk janë më deputet dhe ne kemi djegur mandatet, dhe qeveria do të kishte punën shumë pisk. Këta ndihmuan në një farë mënyrë qeverinë, jo se donin ta ndihmonin. Nuk besojnë teoritë konspirative që marrëveshja vazhdon. Po flisim për mungesë kompetence në Jo, kjo është unë nuk e di arsyet, se arsyet mund të jenë edhe personale, mund të jenë edhe më të forta se kaq, por atëherë që mund të kishte një gjest force, opozita mund ta bënte një akt ekstrem që mund t'i mbivishej protestave dhe problemeve që kishte qeveria në atë kohë, nuk ndodh tani si rufen në qellë kaltër, pa pritur. Atëherë kur gjithë mendonin që do vionte betejë parlamentare, opozita ishte kthyer në parlament, digjen mandatet. Unë them që ky është një aksion politik i dështuar. Vizita e zotit Palmer e konfirmoi këtë, që të paktën nuk do ketë vesh për të dëgjuar këmbanat e opozitës. Por mbi të gjitha, unë besoj që problemi më i madh që ka ky instrument që po përdoret është se nuk po përqafohet nga shoqëria. Pra shoqëria nuk e konsideron si problem të vetin. E konsideron si hall të dy partive politike dhe shumë pak. Në fakt, opozita, të paktën në protestat që ka bërë, gjithmonë ka thënë që, si thua, nuk është se ka një skenar të qartë për ato që për protestat që ka realizuar, duke thënë gjithmonë në fund që ne ja lëm në dorë popullit se si do të shkojë. Edhe pse ju thoni që nuk përfaqëson në fakt, sepse ne dim të gjithë që ka shumë arsye për të protestuar në këtë vend, por që sa i gjejmë vërtet sipas jush qytetarët, ata të indinjuar dhe të pakënaqur veten tek protestat e opozitës, se sa përfaqësojnë ata vërtet, sa u ndihet zëri atyre. Sepse deri tani kemi patur vetëm element politik dhe ata të rinj që kanë diskutuar, kanë qenë ose të forumeve rinore të Partisë Demokratike apo ka një abuzim shumë të madh me njerëzit që flasin në emër të popullit në Shqipëri. Dhe kjo nuk është smundje e kohëve të fundit, është smundje vjetër, por që ka ardhur për fat keq ka ardhur duke u agravuar. Dhe tani flitet që vendimi është marrë në emër të popullit, vendimi i djegjes mandatit, ndërkohë që s'është shpytur askush. Pra vendimi u mor pa pritur, ndërkohë që ishte mbyllur një protestë dhe u tha që te kjo protestë doli mesazhi që duhen djeg mandatet, se kush e tha, kush e dëgjoi. Kush u pyet, nuk kjo s'ka asnjë. A ka zëra kundër brenda Partisë Demokratike në këtë moment, zoti Patozi? Sepse ju që flisni kundër dhe janë shumë si ju, duket sikur jeni spostuar paksa. Tani unë këtë nuk di ta them, unë di që edhe në mbledhjen që grupi parlamentar mori vendimin gjoja unanim, ka pasur zëra kundër, ka pasur zëra që thonin që të presim mbase duhet që ta rakordojmë mirë me partnerët ndërkombëtar. Por ka një problem. Në politik nuk ka shumë rëndësi se çfarë mendon apo çfarë thua në tavolinë apo në shtëpi apo në kafene. Por qëndrimet. Në politik janë qëndrimet publike, ato që prevalojnë, ato që bëjnë diferencën. Se për ndryshe ç'kuptim ka. Për ta adresuar. Di që ka shumë njerëz që nuk e pranojnë zotin Basha, brenda, madje edhe rreth i tij ngushtë. Që po të takosh në rrugë, thonë që na morim qafë, po kjo nuk ka shumë vlerë për sa kohë që nuk kthehet në akte publike. Për ta adresuar këtë, disa mund të thonë, Astrid Patozi kritikon PD-n sepse është, po quaj xhelos, është i mërzitur mbi sa ka ndodhur. Jo, unë kam një problem. Që do të thënë kam një argument shumë të fortë në raport me gjithë këto. E para nuk me emocionojnë, kam që eksperiencë që nuk më silën fare. Kam kaluar këto faza, por kam një argument, unë nuk jam në konflikt interesi me atë parti. Pse? Ajo është partia ime, shtëpia ime politike, ku kam kaluar një pjesë të mirë të jetës, për të mos thënë më shumë se gjysmën, por unë
kam deklaruar prej kohësh që s'më lidh më asgjë me atë parti. Pra unë nuk aspiroj në termin e interesit, pra e flasim. Pra unë nuk kam interes, unë jam një qytetar i angazhuar, një njeri që do vazhdoj të merrem me politikë. Por kam këndvështrimin tim i cili është nata me ditën me qëndrimin e Partisë Demokratike. Në një parti demokratike normale, ose në parti demokratike normale në shumës, pra, ju mund të ishit atje, pse jo, me mendimet kundërta dhe ndryshe nga të tjerë, sepse kjo është edhe jeta, po të themi, demokratike. Megjithatë, ju keni folur gjithashtu për nevojën e një ndryshimi radikal në politikë në Shqipëri. Për ata që na ndjekin përmes ekranit, çfarë duhet i interesoj qytetarit shqiptar sot në ato që ju po thoni dhe propozoni si një aksion i ri, pra? Po e parë gjithmonë këndvështrimin e interesit publik. Po pra, edhe kjo është një provë tjetër në favorin tim, pra që unë nuk e kam çështje personale këtë. Dhe kur them që Shqipërisë duhet një qasje e re për politikën, kam parasysh publiku, nuk kam parasysh veten. Unë mund mos jem, mund mos merrem me politikë, mund merrem, është çështja, është vendimarrja ime. Kjo nuk ka shumë vlerë publiku. Publiku sot është i neveritur me mënyrën se si zhvillohet politika në Shqipëri. Edhe me këtë konflikt të stisur që ndodh me djegjen e mandateve, që mund ta çonte Shqipërinë në rast se s'do të kishte valvula shkarkimi, apo në rast se nuk do të ishin ndërkombëtarë, mund ta çonte në udhkryq të paparashikuar. Për plasje civile ndoshta? Ndoshta edhe për plasje civile. Tani, njerëzit janë neveritur, po janë të pamundur për ta ndryshuar. Pse? Se nuk kanë mundësi të zgjedhin. Sot është krijuar një sistem i mbyllur partitokratik, i cili të detyron që duhet të jesh me njërin nga 3 partitë kryesore, ose përndryshe nuk mund të ndryshosh asgjë. Dhe kjo është një gjë që vjen kryesisht për shkak ndryshimeve kushtetuese që ishin një gabim të vitit 2008, por edhe të marrëdhënieve konfliktuale që janë krijuar në Shqipëri, edhe nga mos ndëshkimi i politikanëve që gabojnë, apo që bëjnë edhe krime politike, për të mos thënë edhe krime penale, që nuk ndëshkohen. Sigurisht kjo është një situatë që duhet ndryshojë. Dhe kjo mund ndryshoj vetëm duke riformatuar sistemin politik. Si mund të ndodhë kjo? Sepse populli beson, ka një perceptim që këta ndihmojnë njëri tjetrin në këto rotacione. Pra, ti më fal mua, unë të fal ty, dhe nuk dënohemi sepse do të na vi radha, kështu që jemi një sistem që sigurojmë njëri tjetrin. Si e thyejmë këtë marrëveshje, po e quaj? Unë kam jetuar për një kohë gjatë në xhunglin e politikës dhe ja njoh rregullat, po ja njoh edhe defektet, siç i di, dhe kjo nuk është një ndërmarrje lehtë, kjo që unë them. Pse? Sepse ata persistojnë, domethënë ka një rezistencë shumë të madhe nga përfituesit e këtij sistemi të mbyllur politik. Dhe kush janë? Sot janë 3 udhëheqësit e partive kryesore. Po ju shikoni anë alternative që mund t'i zvendësojnë këta sot? Ka sot politika shqiptare elemente të tillë të cilët mund të zënë vendin e tyre, sepse edhe njerëzit këtë pyesin sot. Unë mendoj që shoqëria shqiptare ka aftësi dhe ka personalitete që mund të angazhohen në politikë edhe mund të japin një produkt pozitiv. Por që ata të inkurajohen, ka nevojë për ca parakushte, ka nevojë që rregullat e lojës të ndryshojnë, të mos jetë ky qark i mbyllur, se ky qark i mbyllur i dekurajon njerëzit që të merren në politikë. Pse? Se mendojnë që unë do shkoj, do sakrifikoj, do le punët e mia, do merrem me diçka edhe do mi numëroj votat Edi Rama, Lulzim Basha dhe Ilir Meta. Kjo gjë duhet ndryshojë në mënyrë që ndryshojë Shqipëria, dhe unë se kam për çështje as të karizmës personale, as të ambicieve të mia, absolutisht. Kjo është çështje kombëtare, emergjencë kombëtare. Njerëzit duhet të përfaqësohen. Sot nuk kanë mundësi as të zgjidhen dhe as të zgjedhin. Dhe ky është një efekt shumë i madh. Listat e kryetarëve dhe biem totalisht dakord për këtë. Ka qenë kritika që kemi bërë. Pyetja ime është, ndodh kjo me parti të reja, apo këto parti që janë duhen gjetur një mënyrë për t'i hapur, demokratizuar për shoqërinë? Tani, unë nuk jam për rrugën revolucionare. Për revolucionin gjasme është zoti Basha sot që po flasim, sepse edhe ai nuk beson te revolucioni, po bën sikur sot që po flasim.
Unë nuk jam që ne të ngrem një giotin në Shqipëri. Unë them që sistemi mund ndryshohet edhe me pëlqimin apo me pranimin e aktorëve që janë sot... Tu jepet një rrugdalje, pra, po thoni. Tu jepet atyre një rrugdalje? Pa diskutim që mund të jepet një rrugdalje. Sepse në rast se ata do ta kuptonin vetë, ne nuk do mrrinim këtë pikë. Në rast se zoti Rama nuk do mendonte gjithmonë që si të kaloj lumin, bashkë me zotin Basha, ne s'do mrrinim këtë pikë. Pse? Përpara 2 vjetësh ata s'kishin nevojë të bënin pazar. Absolutisht. Sepse pazari ç'a bën? Kur bën me dikë që bën pazar, mund të bësh edhe luftë, mund të vritesh. Kurse me dikë që bën garë, bën gjithmonë garë dhe kaq. Dhe e fundi zoti Patozi, nëse zoti Basha, nëse mund të themi, dështon në këtë nisëm që ka marrë për të rrëzuar Ramën. Zoti Basha ka dështuar. Atëherë si shikoni të ardhmen e tij në partinë? Si shikoni të ardhmen e tij në Partinë Demokratike? Të zymt, po unë nuk më intereson shumë karriera e zotit Basha, ashtu siç edhe karriera ime. Mendoni që ka ardhur momenti për të hapur garën sërish për një kryetar të ri të partisë? Jo, unë mendoj që zoti Basha në këto kushte, sepse e ka çuar partinë në një zgrip ku nuk ka zgjidhje tjetër, është luz-luz. Pra, keq të hyjë në zgjedhje, se po hyri në zgjedhje, do thotë që gjithë kauza ishte një gjë artificiale, që s'kishte kuptim, ishte një gaf shumë e rëndë, sepse ti nuk mund të shkosh në zgjedhje lokale ndërkohë që ke ikur nga zgjedhjet politike. Ke dorëzuar mandatin e deputetit dhe shkon të marrësh mandatin e zgjedhjet do bëhen dhe Rama mund të marrë gjithçka në zgjedhjet lokale. Po pra, kjo është historia. Dhe them, në këtë rast është keq për Partinë Demokratike, sepse i bie kauza dhe detyrohet që të lëpi atë që kishte përshtyr në një farë mënyrë. Por të mos marrësh pjesë në zgjedhje është akoma më e rëndë, se po të mos marrësh pjesë në zgjedhje domthonjë humbet një lloj, një pushtet, një përfaqësim me qytetarët për 4 vjet në mënyrë të pariparueshme, sepse zgjedhjet politike mund të bëhen parakoshme, zgjedhjet lokale nuk bëhen kurrë parakoshme. Është ja falësh tjetrit pa luftë fare. Kjo do të ishte ndoshta do ta dëmtonte rënd forcën politike. Kjo Partinë Demokratike e çon në një pikë kritike, gati në ekzistencë, domethënë që të ketë dilemë për ekzistencën e saj. Atëherë kush i zgjidhja? Një udhëheqës i përgjegjshëm thotë që të mos marrim qafë edhe partinë edhe veten, po sakrifikohem. Ju mendoni që mund ta bëj Basha? Unë mendoj që se bën. Kur as e çon nëpër mend ta bëj, ndërkohë që ai detyrohet shumë, i ka shumë borxhe Partisë Demokratike, sepse ka ardhur që ditën e parë që zbriti nga avioni, ka hipur në kal tek ajo parti dhe nuk ka zbritur më për saj. Ka përfituar. Ka shikoni si një mundësi të mundshme në fund fare për ta mbyllur themi super limit që mund të zvendësoj Bashën sot Partinë Demokratike? Po secilin që ju shkon ju ndërmend. Për shembull është folur shumë për Udin Hajdarin kohët e fundit. Po këtu nuk është çështje që duhet ta gjejmë ne këtu në studio apo duhet ta gjej dikush tjetër në zyrë apo në kafene. Ajo do të bërë me garë. Të sjellën demokratët në fund fare. Njerëzit që kanë ambicie duhet të paraqesin vizionin e tyre, le të konkurrojnë dhe dikush të fitojë. Kjo është gara. Po ne nga që e kemi harruar këtë. Patjetër. E kemi harruar këtë. Po kërkojmë emrin e pasarit. Se duam që ta zgjidhë dikush, ta caktojë dikush. Ndërkohë që kjo është fatkeqësi dhe pasojat e cilës ne po i humbim. Zotja Patozi sot me ne zotrin për të folur mbi disa këndvështrime e opinionit të tij politike. Faleminderit shumë për kohën. Gjithmonë jemi pritur. Kemi mbritur në fund, madje kemi shtyr pak për shkak të kësaj interviste, por ju kërkojmë ndjes dhe do të jemi sërish së bashku nesër në orën 7 për një tjetër program Dita Jonë nga unë Blendi dhe nga Olona. Një ditë të mbarë për ju. Ditë të mbarë. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.